Zonja dhe zotrim, mirëdita dhe mirë se vini në program. Një javë ngjeshur me zhvillime nga të gjitha fushat, na jep mundësinë që me zërat e ndryshëm t'i trajtojmë më hollësishëm në këtë transmetim 180 minutash që zëfill tani për t'u ndarë në orën 16. Mes të tjerash, nuk mund të lëmë pa përmendur luftën në Gaza apo venitjen e rolit të Ukrainës në këtë situatë, për të cilën do të kemi të ftuar një deputet të parlamentit në Kiev që na jep detajet nga brenda. Kosova nuk mbetet pas me zhvillimet që Aleksandar Vučić pëlqen të cilësoj si normale në sytë mbar perëndimit, një ditë para zgjedhjeve të jashtëzakonshme e për të mos harruar plagët e shoqërisë tonë, sikurse është punësimi tek të rinjt apo politika. Dalemi te kjo e fundit si stacioni i parë. Njoftimi i Sali Berishës për protestë të ditën e hënë kaloi policinë e shtetit nga dishmëri të lartë nga rreziku i trazirave. E gjithë kjo ndodh kur kuvendi duhet të votojë kërkesën e SPAK për heqjen e imunitetit të tij si deputet. Prej kohësh ishin paralajmëruar protesta dhe mosbindje civile dhe kreu i të djathtëve vendosi diçka të tillë në ditën që duket se intereson atij më tepër ndonse ishte shprehur i gatshëm të bashkëpunonte me drejtësinë. A është ky momenti që duhet të kuptojmë atë që kryeministri Rama paralajmëroi se halli i Berishës është kthyer në hallin e opozitës? E diskutojmë në studio me deputetin Luan Baçi që na bashkohet. Faleminderit që pranuat ftesën, zoti Baçi. Pse të hënë në protest? Pyetje shumë e thjesht për të marrë përgjigjen e duhur. Nuk është asgjë veçante hëna për protest. Një ditë protestat duhet fillonin. Një ditë qytetarët duhet të reagonin. Dhe më besoni kur ju them që madje hëna ka qenë një diskutim të paktën nga zoti Berisha ka qenë kundër zhvillimit të një jo protest do ta quaja, po daljes disa një pjesë të mbështetësve në mbështetje të deputetëve të Partisë Demokratike. Kjo është diskutuar edhe të ëjtën që kaloi, ku ishin përjashtuar, ne ishin përjashtuar rreth 13 deputetë që nuk hynin brenda në parlament dhe ka pas diskutime nga më të ndryshme. Dhe diskutimet kanë qenë nisur dhe nga kërkesat që kanë pasur shumë nga anëtarët, simpatizantët, strukturat që thoshin, "Ora keni 2 muaj si deputet që po protestoni në parlament, jeni në mosbindje civile." Vërtet ka qenë një qendrës shumë e fortë e deputetëve brenda në kushte krejt të veçanta për mohimin e atyre të drejtave që na janë bërë në parlament dhe është kërkuar gjithmonë që të ketë mbështetës që ta kemi qenë vetë ne deputetët që kemi thënë që nuk është e nevojshme që njerëzit madje i kemi ndaluar, jo për të thyrur, po i kemi ndaluar që nuk donin të agravonin situatën duke shpresuar dhe besuar edhe tek mirëkuptimi në parlament i majorancës për të dhënë ato të drejta të mohuara. Më nuk më pëlqen të them kërkesa të opozitës për arsye se s'kemi patur kërkesa, s'kemi kërkuar privilegje dhe mëshirë nga majoranca, por ato të drejta të mohuara, siç është komisioni hetimor parlamentar, Komisioni Reformës Zgjedhore, nxjerrja në tavolinë dhe hedhja në votime projekt ligjeve të propozuara nga opozita dhe që mbahen në sekretare të Linda Nikollës, në qoftë se këto do të ishin në rendin e ditës të ëjtën që kaloi apo do të jenë të ëjtën që do të vijë, ju garantoj se nuk do të ketë absolutisht asnjë lloj problematike më dhe në parlament, do të jemi gjithsesi në vendet tona për të diskutuar, debatuar, argumentuar dhe për të mbajtur fjalën tonë për qytetarët opozitarë. Tani duket që nuk do të jetë diçka e tillë. S'do jetë në agjendën e majorancës, është e vendosur të ecë përpara qoftë edhe vetëm duke anashkaluar edhe amnistinë që ndoshta kishte nevojë për mbështetjen tuaj. Po, çfarë do bëni? Në qoftë se do të vazhdojë majoranca me këtë bllokim që i ka bërë parlamentit dhe un dua të them që majoranca ka bllokuar parlamentin, nuk e kemi bllokuar ne parlamentin, ne i përgjigjemi sjelljes së majorancës. Është shkaku dhe pastaj është pasoja. Në qoftë se majoranca do të zbatonte rregulloren e kuvendit, ne do të na jepte të drejtat që na jep kushtetuta. Si opozit, kemi pranuar të kemi një qeveri me vota të vjedhura dhe s'kemi çfarë bëjmë, kemi pranuar vemi në parlament, nuk kemi bojkotuar parlamentin, por kushtetuta parashikon disa të drejta që i kanë deputetët e opozitës. Këto të drejta nuk mund na i mohojë majoranca me forcën dhe arrogancën e kartonit, duke shkelur rregulloren, duke shkelur kushtetutën. Pra parë në këtë këndvështrim ne jemi të detyruar të përgjigjemi me një formë tjetër dhe jo të ulim kokën aty në tavolinë dhe mos të merremi me asnjë gjë. Dy janë opsionet, ose të bojkotojmë parlamentin, që është opsion që nuk ka më vend tek Partia Demokratike, ose të përballemi me mjete, mënyra dhe forma të ndryshme përballë bllokimit që bën majoranca. A është dhuna formë?
Unë besoj se kjo nuk është dhunë dhe absolutisht nuk ka lidhje me dhunën, se sa me atë që ne i përgjigjemi atij bllokimi. Dhunë po bën majoranca. Dhuna nuk është vetëm dhunë. Por çfarë parashikon mosbindja civile që parë emëron zoti Berisha? Ja, pra kjo është mosbindja civile. Ne kemi filluar mosbindja civile, e kanë filluar deputetët. Mosbindja civile është që ne bëjmë në parlament, që ne nuk lejojmë që të zhvillohen seanca plenare normale të rregullta, komisionet parlamentare të rregullta, derisa ne mos na mohojnë të drejtat tona, të zbatohet kushtetuta. Kjo është mosbindje civile. Mosbindja civile nga kjo nis. Dhe e ka nisur deputetët, jo pa qëllim, prej 2 muajsh, dhe më shumë se 2 muaj, për të sensibilizuar dhe qytetarët, për të treguar atyre, për të thënë atyre që ne deputetët përfaqësuesit tuaj, të popullit opozitar, jemi në këtë mosbindje civile për arsye në shkeljes kushtetutës dhe ligjeve, dëmtohet opozita, dëmtohet vota e qytetarëve shqiptar. Ne jemi përfaqësues të një populli opozitar që në qofse kanë qenë 600-700 mijë, sot mund të kaluar dhe 1 milion, pasi populli opozitar gjithmonë shtohet në numur dhe paksohet puna dhe mbështetësit e qeverisë. Sa duket shifrat tregojnë të kundërtën në Shqipëri, jo, nuk tregojnë të kundërtën. Paktën zgjedhjet e fundit në Kukës e konfirmuan ndoshta këtë gjë. Nuk është konfirmim ai në Kukës dhe kudo ku bën zgjedhjet, zgjedhjet lokale të 14 majit, nëse votave të opozitës do të shtosh ato vota që Rama i vodhi nëpërmjet mosvënies së emrit të liderit të koalicionit në fletën e votimit, nëse do të shtosh votat që morën nga numërimi, nga mungesa e numëruesve të Partisë Demokratike, nga mungesa e komisionerëve të Partisë Demokratike, nga mungesa e financimit që duhet kishte Partia Demokratike, ato vota e kalojnë shumë herë më shumë Ramën, por duke pasur ato kushte të krijuara, edhe ato situata të krijuara nga majoranca, duket sikur votat e opozitës drejt, janë të pakta. Ju përmendët pjesën e financimit, pjesa e financimit ndoshta ishte e drejtë, sikurse e ndan Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por ju patët një handikap të brendshëm që ju dënoi apo. Një handikap i brendshëm që i krijuar artificialisht nga majoranca, për arsye se Partia Demokratike dihet se ku është dhe kush është. Por nuk mund të them që Lulzim Basha është i krijuar nga majoranca, ju e patët kryetar deri diell. Patëm kryetar në fakt, por rezultoi që gjatë 8 viteve ka qenë një kryetar që ka pasu një marrëveshje të fshehtë me kryeministrin dhe absolutisht ka bërë lojë askush këtë, ti jemi të drejtë kryeministrit. Në fakt e kanë pranuar gjithë qytetarët, e dinë gjithë qytetarët, por edhe vetë e kanë pranuar tashmë me qëndrimin që mbajnë, se është shumë e thjeshtë situata e krijuar në parlament. Pse Lulzim Basha me të vetët nuk është pjesë e qendresës që bëjnë deputetët në parlament. Sepse ka zgjedhur atë punën e paqes, nga që e ka provuar i herë lënien e mandateve që nuk i rezultoi cilësore dhe tani më do rrugën e paqes, por për sa i takon aktivitetit parlamentar, ju kujtoj sikurse në rastin e marrëveshjes mes Ramës dhe Melonit për emigrantët, ata gjithashtu ju drejtuan gjykatës kushtetuese. Pra, procedurën e tyre parlamentare mund të themi që e kanë bërë. E pare punës ata nuk kanë si të drejtohen gjykatës kushtetuese për anullimin e një marrëveshje, duhet të jetë një kërkesë e 1/4 të deputetëve të parlamentit, gjë që ata nuk e disponojnë, kështu që më lejoni t'ju përmend amendamentet që ata i dorëzuan parlamentit në lidhje me buxhetin e vitit të ardhshëm. Kërkoj që nga pala juaj nuk pati të tilla, sepse nuk kishit pjesë e komisionit. Këto janë lojra politike për të dukur që ata ekzistojnë aty dhe hartojnë disa amendamente gjasme për t'i paraqitur, sa për të thënë që edhe ne ekzistojmë dhe jemi, domethënë janë kthyer qesharak me ato lëvizje që bëjnë dhe dihet tashmë se kush është opozita, kush është opozita, madje mosbindja civile e deputetëve të opozitës për herë të parë pas kaq kohësh bëri që të reagonin dhe ndërkombëtarët dhe të kërkonin fuqishëm një vendosje bashkëbizedimi midis opozitës dhe majorancës, pra njofën se kush është opozita, se opozitën në parlament po e bëjmë ne dhe ata deputet me Bashën bashkë bëjnë një tjetër opozitë në thonjza duke flirtuar me majorancën, dhe më lejoni të përmend edhe problemin mos hapjen e negociatave, samitin e Bruxellit, Bashkimit Evropian, në ato kushte që u vendosën pavarësisht. Ato kanë përshtypjen që ndoshta e dënoi Shqipërinë në këtë hapje në kapitull. Nuk ishte vetua e Greqisë për çështjen Beleri dominante, nëse lexoni vendimin e Bashkimit Evropian, në të parën kusht rreshtohet marrveshja dhe dialogu opozit-majorancë. Pra,
pa qëndrueshmëria politike në parlament. Sa duhet këtë nuk do e keni kur, dhe kur vjen puna tek ndërkombëtarët, ashtu si kur se kërkojnë këtë marrëveshje mes të dyja palve, nga ana tjetër ka pasur edhe një qëndrim të hekurt të ambasadës së Shteteve të Bashkuara në lidhje me non gratat në Shqipëri. Apo ju dëmton Sali Berisha në grupin? Shoh, edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara, edhe ambasada italiane, edhe ambasadori gjerman, edhe Bashkimi Evropian pranuan se kush është opozita, gjersa reaguan nga sjellja dhe nga qendresa që është në parlament, në parlament jo ishin në prononcime publike të tyre që duhet të rivendoset marrëveshja dhe qetësia në parlament, pra të kthehet parlamentin në normalitet. Pra ka një pranim de facto, pavarësisht se puna e non gratës tashmë ka 2 vjet që është diskutuar dhe sqaruar për mendimin tim, nuk është për mua, nuk ekziston dhe nuk është si pengesë, jo vetëm për mua se është vërtetuar katër sipërish që nuk kanë ndikuar te qytetarët dhe elektorati një por kanë ndikuar tek marrëdhënia që mazhoranca po vendos kështu ju. Kryeministri thotë që unë nuk marr asgjë parasysh që ka firmën e atij. Pikërisht mazhoranca, kryeministri thjesht është si goshta e Nastradinit, ka kapur vetëm thjesht këtë dhe mbahet vetëm thjesht e kjo, se në qoftë se nuk do të ekzistonte kjo, absolut nuk ishte ku të varej, por kjo pak rëndësi ka për ne se ku kapet kryeministri, e rëndësishme është mendimi i qytetarëve, mbështetja e qytetarëve dhe demokratëve, fakti është fakt dhe kjo nuk duhet asnjëherë anashkaluar dhe nuk duhet ignoruar. Këto janë faktet. Sali Berisha është shprehur publikisht për non gratën, qoftë se ka një fakt të vetëm, ai është i gatshëm të marrë masat. Atë, nuk duhet ta respektoni dhe ju vendimin e tij, i cili thashë jam i gatshëm shumë të bashkëpunoj me strukturën e posaçme antikorrupsion dhe nesër të paktën të mos reagonit në lidhje me këtë. Patjetër që ne kemi mirëkuptuar dhe jemi dakortuar, por nuk mund të marrim përsipër ata qytetar, ata demokratë, sado që të jenë 50, 100, 150, 200, 500 apo 1000 që mund të vinë, që kanë dëshirën e tyre dhe duhet të jenë pjesë e mbështetjes. I keni thirrur ju në fund të ditës apo jo? Në fund të ditës nuk kemi thirrur asnjë. E ka thirrur zoti Berisha vetë? As zoti Berisha s'ka thirrur. Mbështetjen e gjithë qytetarëve? Keni dëgjuar ndonjë thirrje të zotit Berisha? Zoti Berisha ka qenë, po ju them dhe në mbledhjen e kryesisë, nuk ka qenë dhe në mbledhjen e grupit parlamentar, nuk ka qenë dakord që në këtë ditë të ketë mbështetës. Mundet të ishin që të hëjtjen e kaluar që sishte... Kushe propozoi atëherë që këtë ditë të mbaheshin protesta? Jo të mbaheshin protesta, por të mos të ndaloheshin, qytetarët, demokratët, ata që duhen të ishin pjesë e mbështetjes, mos të ndalohen, por edhe të ftohen. Një nga propozuesit, kam qenë edhe unë, madje mund të them i pari fare që kam pasur një mendim të tillë, për arsye se kisha shumë demokrat, qytetar, që thoshin, pse s'na lini, të vim aty, ne mos na thoni gjë të vim. Dhe u thash mirë se të vini, absolutisht të vini. Policia është vendosur nga dëshmëri të lartë, çfarë do thotë që paralajmëron trazira dhe rrezik për vandalizëm. Mua më vjen keq që policia bën show të tillë që të vendoset në gatishmëri të lartë, se aty nuk vijnë huligan, po vijnë qytetar, vijnë demokrat, vijnë individ, drejtues politik, njerëz të përgjegjshëm e të ndërgjegjshëm që janë të shqetësuar për një vendosjen e një neodiktature, një diktaturë moderne, dhe nuk vinë për të bërë reprezalje dhe të dalë policia. Policia do të jetë mirë të merret me ata gangsterët, banditët në rrugë, me ata që qarkullojnë me armë, vrasjet që ndodhin në mes të ditës, të merren me banditët që janë me dënim të përjetshëm në burgjet e Shqipërisë dhe bëjnë vrasje mafioze me armë zjarri në ditën e drekë në burgjet të sigurisë lartë. Pra shteti, policia, me këto duhet mere dhe jo me demokratët dhe qytetarët e ndershëm që e ndihmojnë në fakt policinë në të gjithë aksionin e vetë, në punën e vetë dhe jo të japin lajme të tilla sensacionale që për të friksuar njerëzit e bëjnë këtë, për të friksuar njerëzit që nëse do të ketë qytetarë të shumtë që vinë, duke dëgjuar që policia vjet nga dëshmëritë e lartë, më njëherë pasaj ka qytetarë që të kurën thonë, po çfarë do ndodhi aty dhe ne mos jemi pjesë e këtyre. Pra është një lloj episte drejtuesve të policisë, nëse kanë kaluar vërtet dhe thonë këtë që do të shpallin gjendje të gatishmërisë lartë, se paska protestë atje, ku do ketë qytetarë të ndershëm që vinë në mbështetje të deputetëve të Partisë Demokratike, në mbështetje të mohimit të drejtave që i bëjnë deputetëve të Partisë Demokratike, dhe nuk ka lidhje fare me masën që mund të merret për Sali Berishën nga Komisioni i Mandateve. Sali Berisha ka deklaruar publikisht që do të votoj edhe vetë heqjen e imunitetit dhe vënien në dispozicion të organeve drejtësisë. Do ta kishte bërë këtë kysh në kryet herës, që kur u bë kërkesa e parë spakut për
kufizim televizjes së zotit Berisha dhe bllokim të pasaportës. Në qoftë se do të kishin zbatuar kushtetutën, siç po e zbatojnë këtë herë dhe e dërgojnë në parlament. Kam një pyetje unë për prokurorët e SPAK-ut. Përse tani e dërgojnë kërkesën e tyre në parlament? Pse nuk ja dërguan? Sepse zoti Berisha direkt... nuk bashkëpunoi me ata. Direkt Sali Berishës. Ata i dhanë të drejt, po arsyen, ja kanë dërguar edhe me dosje specifike dhe zoti Berisha po e ka mohuar që ta marrë në dorëzim. Po zoti Berisha e ka mohuar për ta marrë, për arsye se ju ka thënë që kaloi jeni në bazë të kushtetutës, kushtetuta neni 73 thotë që kufizimi i deputetit çdo mas dhe çdo lloj kufizimi të deputetit duhet kaloi në parlament. Pra, ju po thoni që SPAK është i motivuar politikisht në këtë çështje, zoti Baçi? Absolutisht po. A keni frikë jo që në bazë të kësaj ata do e arrestojnë qoftë për show, sikurse pretendoni ju zoti Berisha? Çdo gjë mund të ndodhi dhe çdo gjë. Dhe si do rezultoj kjo në përkrajen tuaj nga qytetarët? Çdo gjë mund të bëjnë. Do e rris reputacionin apo do e paksoj atë? Unë besoj se po me 1000% qytetarët e ndershëm që janë të shumtë në këtë vend gjithmonë reagojnë ndaj padrejtësisë. Pra ju intereson një arrestim i mund shumë zotë Berisha? Ne nuk intereson, jo nuk do të thoshja se na intereson, por pa dashje SPAK bën një veprim që vërtet i jep spunto më të fuqishme reagimit dhe reflektimit që bëjnë qytetarët dhe njerëzit e ndershëm. Madje jo thjesht demokratët, po dhe njerëz që janë të paangazhuar politikisht, kur vjen puna dhe përdoret një padrejtësi duke përdorur fuqinë që të jep ligji në dorë, atëherë me të drejtë reagojnë, se kur i bëhet Sali Berishës, një deputeti i parlamentit, kryetari i opozitës, merre me mend se çfarë i bëhet një kryetari të zakonshëm nga ky shtet dhe nga këto organe të drejtësisë, dhe aq më tepër kur flasim për një drejtësi të reformuar, për një drejtësi perëndimore, për një drejtësi që është mbi palët. Nuk mund të jetë mbi palët dhe nuk mund ta quajmë mbi palët kur përdor standard të dy fisht. Kur ishte rasti i Sajmir Tahirit, përse ju drejtuan parlamentit dhe madje parlamenti ja mohoi të drejtën për të arrestuar Sajmir Tahirin, ja rrëzoi parlamenti, i tha pasi të mbarosh hetimin, ta shpallës të fashëm, do me thënë atëre bjerë kërkesën dhe atëre pru i kërkesën dhe parlamentu mblodhë dhe e votoj. Të një këtë një kërkoj Sali Berisha, ma des kërkoj që të bëndin hetimin, por thjesht vijem dispozicion dhe unë vijë aty, po kaloj një kërkesën nga parlamenti. Ata se nuk e kaluan kërkesën nga parlamenti. Pritën sa pritën dhe tashmë kërkesën e dytë e kaloi në parlament, por jo të njëjtën kërkesë. Në qoftë se do ishin kaluar në parlament të njëjtën kërkesë, kufizim televizjes, paraqitje në SPAK, bllokim të pasaportës, absolutisht nuk do të kishte asnjë lloj reagimi, as nga Sali Berisha, nga askush. Por kërkesën e dytë, shtrëngim të masës, arrest me burg ose arrest shtëpie dhe e kalon nga parlamenti, e ke mbështetur këtë vendim të dytë e ke mbështetur me një vendim të paligjshëm që e ka bërë ky organ përsëri, e ka bërë SPAK-u, pra në me dy standarde. A nuk të duket se kjo është e qëllimt? Mua më lindet drejta edhe të dyshoj që herën e parë e kanë bërë në mënyrë të qëllimt, duke e shkelur kushtetutën, duke e anashkaluar parlamentin, duke e dërguar direkt zotit Berisha kërkesën, që me të drejt do të kishte një refuzim për shkelje të kushtetutës dhe një kthim përgjigje, do t'ju luteshim, keni shkelur kushtetutën, kalojeni nga parlamenti dhe pastaj unë të vi aty. Se ka bërë, se zoti Berisha ja, tashmë për shembull, ajo do të votohej, edhe atëra do të votohej dhe tani do të votohej. Kanë numrat majoranca. Zoti Baçi, thën këto, a përbëhet çështja Berisha kauza kryesore e opozitës për momentin? Sot që flasim. Jo, kauza kryesore e opozitës është shkelja e kushtetutës, shkelja e ligjeve në tërësi dhe autoriteti i padiskutueshëm i një kryeministri që nuk pyet për asnjë lloj institucioni. A është kauza, a është janë veprimet kundër Berishës që ndikojnë në këtë lëvizje? Absolutisht që po. Në fund fare, ne duhet pranojmë, zoti Berisha nuk është thjesht një deputet i parlamentit të Shqipërisë, por është kryetari opozitës, është ish kryeministër, ish president, dhe parë në këtë këndvështrim është në detyrimin e të drejtën tonë të reagojmë për kryetarin tonë, për liderin e opozitës, kur shkelen të drejtat e tij. Në qoftë se drejtësia zbaton kushtetutën,
absolutisht, nga si deputet, nga si qytetar, nuk mund të ketë reagim se thonë drejtësia është në punën e vet. Ka ligjin përpara, po zbaton ligjin. Momentin kur nuk zbaton ligjin e shkel kushtetutën, reagim do të ketë. Spaku apo kushdo tjetër nuk janë të hyjnëzuar, nuk kanë zbritur nga qielli. Në fund fare prokurorë kanë qenë të krimeve të rënda përpara, po prokurorë të rrethëve kanë kaluar një veting, e kanë kaluar si e kanë kaluar punën e tyre, diku kanë qenë në punë, diku kanë qenë kontestuar, po për momentin zbato kushtetutën dhe absolutisht nuk e kontestime. Por edhe që të veprosh në mënyrë të dukshme, të palishme, dhe ne me atë që nuk duhet të diskutojmë vendimet e drejtësisë dhe duhet të heshtim, mua nuk më duket normale kjo, që të heshtim përpara çdo lloj veprimi, kur veprimet janë të jashtëligjshme dhe të palishme. Zoti Paçë, pyetja e fundit, duke ju referuar ngjarjeve të ditëve të fundit, përballjes që keni ju me antar të gardës në foltoren e kuvendit apo në hyrje të kryesisë së parlamentit, a ndiheni ju të dhunuar si deputet? Po, absolutisht po. Madje unë shpreh keqardhjen time. Si fillim dua të them që nuk ndihemi as pak mirë që jemi në këto pozicione për të bërë reagime të tilla. Që të gjithë nuk ndihemi mirë, nuk na vjen mirë, nuk do ta donim kur të ishim në këto pozicione, të përballemi me punonjës të gardës që në fund fare janë në krye të detyrës dhe nuk kanë asnjë faj për atë çfarë ata bëjnë, por kanë një faj kur dhe garda, punonjës të gardës, drejtues të gardës kanë një ligj për para se si duhet veprojnë dhe absolutisht kanë dhe të drejtën e tyre ligjore që kur ligjet janë të pa drejta nuk duhet i zbatojnë. Një punonjës i gardës nuk ka të drejtë që të blokoj deputetin me duar dhe me këmbë për mos të hyrë në parlament. Të ëjtën që kaloi kanë bllokuar përveç deputetëve që ishin të përjashtuar, që mbase kanë një listë, ata bllokuan dhe deputetët që ishin të përjashtuar, do thoshin që kur të marrim urdhën ne do futeni brenda për arsye se duhet futen deputetë të Partisë Socialiste njëherë. E kuptoni der ku ka vajtur puna e atij parlamenti dhe ky urdhër vjen nga kryeministri. Parë në këtë këndvështrim absolutisht që ndihemi të dhunuar, të ofenduar si përfaqësues të popullit opozitar, por kemi përballë një kryeminist që absolutisht nuk do t'ja di më për ligjet e për kushtetut dhe kjo është dhe arsyeja që ne kemi thënë që mosbindje civile kemi filluar ne si deputet dhe absolutisht thirrje të gjithë qytetarëve, mediave ti bashkangjiten kësaj mosbindje civile për arsye se radha vazhdon edhe me të tjerët. Më lejoni të sjell si shembull përveç sjelljes që bëjnë me kryetarin e opozitës apo dhe me deputet të tjerë që bën Spaku, keni një veprim të fundit të gazetarit të Ora News, zotit Fino, një nga veprimet më të dhunshme që mund të bënte Spaku, një qëndrim as pak i lejushëm, i pa tolerushëm, da një gazetari duke i kërkuar burimin e informacionin me insistim, duke e thirrur për një deklarim aty brenda në Spak, duke e mbajtur peng me orë të tëra, duke nxjerrur në mënyrë urgjente një urdhër gjykate, duke i bërë kontroll makine, kontroll kompjuteri, kontroll banese dhe mua më vjen keq, po duhet ta them, mediat absolutisht nuk po reagojnë, gazetarë të veçantë kanë, analistë të veçantë kanë reaguar, siç është zoti Abilekaj apo disa të tjerë që kanë lexuar, ndërsa gazetarë të tjerë, studio të tjera, pronar mediash nuk kanë reaguar. Je më lejoni t'ju kujtoj që kur kanë goditur News24, ndërtimin e News24-s, televizioni News24 ka kërkuar deputet që të reagojnë. Edhe mua më kanë marrë në telefon për të reaguar nga kësaj padrejësie që po bëhet për mediat. Dhe shumë prej deputetëve ju bën pal, kështu që në këtë kuadër edhe ne nëpërmjet jush solidarizohemi dhe reaguam. Ndërsa për gazetarin zotin Kyno, një gazetar profesionist investigativ, absolutisht kanë parë shumë pak media të reagojnë. Media duhet të reagojnë për arsye se duhet din. Diktaturat kështu fillojnë. Dhe sa të mbarojë zoti Kyno, do fillojnë me gazetar të tjerë. Le ta provojnë media të tjera ti kundërvihen kryeministit në politikat e tyre dhe do të shikojnë përsëri një hakmarrje të kryeministit. Atëherë çfarë presin? Të reagojnë shpejt, sa më shpejt sa s'është vonë, se radha vjen për të gjithë. Zoti Paçë, faleminderit që ndat kohën tuaj të fundjavës. Kënaqësia ime, faleminderit juve. Qeveria nuk ka të vetmin hall opozitën, sepse përballë qëndron dhe vendimi i gjykatës kushtetuese që e detyron të plotësojë të gjithë infrastrukturën ligjore për të drejtën e votës së emigrantëve. Kohët e fundit lëvizje ka pasur vetëm nga poshtë, sepse qeveria komenton që për diçka të tillë duhet të mblidhet Komisioni i Reformës Zgjedhore, që duke pasur parasysh trazirat dhe përplasjet me spalësh, ndoshta nuk është në agjendë. Ku jemi dhe çfarë rrezikohet, na shpjegon një ndër themeluesit të lëvizjes Diaspora për Shqipërinë e Lirë, Pala, që e dërgoi Anki Mimi në kushtetuese. Florian Haçkaj na bashkohet nga Zvicra. Faleminderit zoti Haçkaj që jeni me ne. Mirë se u gjeta, faleminderit. Çfarë po ndodh për momentin që flasim? Kam mbetur vetëm pak kohë në dispozicion për qeverinë.
Patjetër, nga ana e qeverisë nuk ka ndodhur asnjë gjë deri më sot, as nuk e kanë ato agjendën e tyre siç e tha dhe ju. Por ka ndodhur disa gjëra, përveç se ne si diaspora për Shqipërinë e Lirë kemi bërë ato shkresat tona, i kemi rikujtuar, pra përveç depozitimit, më fal, ta rifillo edhe një herë. Në datën 9 shtator ne dorëzuam projektligjin në mënyrë elektronike tek gjithë deputetët për katës që janë në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe tek drejtuesi i parlamentit dhe drejtuesi më të lartë shtetit. Në tetor e protokolluam fizikisht në parlament, por duke dashur të ikim argumentit që parlamenti mund të ngrejë nesër kur të mblidhet, thotë shiko, shumë ishin na dorëzuat, por nuk e keni dorëzuar siç duhet, sepse tre janë mënyrat, o nga Këshilli i Ministrave, o me 20.000 vota, ose nëpërmjet deputetëve. Ne po mundoheshim prej javësh të bënim një grup bipartiak deputetësh nga të gjitha partitë ndryshme për ta dorëzuar këtë pikërisht për dhënë mesazhin që diaspora mbështetet nga partitë politike, ashtu siç dhe e shprehin publikisht. Dhe në datën, më duket 9 dhjetor, që është fiks një vit pas vendimit të gjykatës kushtetuese në favorin ton, ne e dorëzuam këtë projekt ligj në parlament me mbështetjen e disa deputetëve të opozitës. Dhe këtu shpreh keqardhjen për deputetët e opozitës që kishin shprehur që do ta mbështesin këtë ligj, kishin rënë dakord që ta firmosin, dhe kur erdhi puna u tërhoqën, nuk e di cilat janë arsyet e tyre, a u tërhoqën nga presioni, nuk donin dilnin kundër linjës partisë, por fakt është që nuk e nënshkruan. Megjithatë ne shpresojmë që ata ta mbështesin kur kjo tani të shkojë në komisionin e ligjeve. Zoti Haçka, jo meqense jemi në këtë pikë, a mund të përmendim ndonjë prej deputetëve të mazhorancës që po citoni? Muam takon njerë të përmend deputetet e opozitës që e mbështetin, që ishte zoti Fatmir Mediu, zoti Agron Duka, zonja Durata Çupi, po e bëj këtë dhe në shenjë falenderimi, zoti Gazbardi, Rita Tabaku dhe zonja Koliqi, nuk jam bajmën Elianën duke të emrin, kështu që i falenderojmë publikisht, të tjerët ishin, shikon, nuk duha t'i futem konfliktuale, po është një ish ministër diaspore, emri njohën Partinë Socialiste, disa deputet tjerë që janë... Të gjithë besoj e marim e men që e keni për zotin Majko. Pa tjetër, jo vetëm zoti Majko, ishte zoti Krashi, ishin zoti Quqi, që këshin shprejur ga dishprim për ta nënshkruar, dhe nuk e nënshkruajt në fund. Thashtë edhe njerë, neve na intereson që kur kytë shkojnë në parlament të votohet për t'i dhënë diasporës atë që i takon, por dhe për t'i nderuar vetën e tyre, sepse nëse do arrij dita që deputetët nuk, që parlamentin nuk do t'a kalojt dhe do kalojt në antikushtetueshmëri të plot, të pak të mund thoni që shkojnë ne e firmosëm, por asë këtë nuk arritin ta bëjnë. Me gjitha të presim, ka dhe ca ditë për afatin. Zoti Haçka, jo më largë se një avë më parë, ne kishim në këtë studio një përfaqësues e televizijës Shqipëria B, hej, zonja Çepani, e cila na konfirmoi që edhe ata kanë dorëzuar në kuvend një projekt për votën e diasporës. A keni pasur një kontakte dhe pse nuk u paraqit bashkarisht këtë projekt? Kjo është shumë pyetje me vend, është pyetje që edhe ne ja kemi bërë vetes kur pam atë dorëzim nga organizata Shqipëria Bëhet. Për të thënë drejtën, ne si lëvizje e para që jemi genuin, jemi më, të më thënë, e kemi interes jetik toni si diaspor, votën e diasporës, prandaj jemi fokusuar tek kjo votë kryesisht. Kemi bërë dhe thirrje që kur ky projekt ligj që ne kemi dorëzuar është vënë në faqen tonë votadiasporës.com, është vënë në internet, i është bërë thirrje gjithë organizatorëve që t'japin mendimet që ky të përmirësohet dhe kur dorëzohet parlament të dorëzohet me përmirësime, përveç njerëzve të veçantë që në faqe dhe në emailin tonë kanë çuar mendimet e tyre se si mund të përmirësohet, ne bëjmë me dije që kjo organizatë me të cilët shumë i njohim, kemi dhe misi personale sepse Shqipëria aq është, dhe ne jemi iniciatorët asaj që themi hajde të mbështetemi në ide me njerëz të rinj, me organizata të reja. Dhe për çudin ton, vjen ky projekt ligj që dorëzohet pas një lloj kontakti me ne. Unë kam dëgjuar në studion tuaj që është thënë që janë koordinuar me ne, nuk ka asnjë lloj koordinimi. Me të drejtën, nuk është ekskluziviteti jon, kështu që nuk i vëjmë dot gishtin si fajtor, por di që nuk na vjen mirë sepse sa më shumë projekt ligje paralel me njëri tjetrin të shkojnë atë parlament, aq më vështirë do bëhet diskutimi nesër. Dhe do ishte ndryshe nëse do kishte një projekt ligj që vjen direkt nga diaspora, i përmirësuar me mendime të ekspertëve të ndryshëm, sepse mbesoni të bësh një projekt ligj nuk është as pak kollaj dhe ne kemi një ekspertizë të madhe në lëvizje me doktor Klodian Radon që ka qenë kryesori në këtë projekt ligj. Dhe nesër mund të ketë një kakofoni nga ato tipike që jo po na duhet kohë, se ka shumë projekt ligje etj etj, ndërkohë që ne këtu jemi për të zgjidhur çështjen dhe jo për të marrë merita, për t'ja marrë njërit apo tjetrit, po për të zgjidhur këtë çështje, për të cilin ka ngelur dhe diku ke 28 ditë nga plotësimi i vendimit gjykatës kushtetuese i urdhrit. E qartë, meqense kemi tek projekti juaj, a mund ta specifikojmë se si e keni propozuar ju qeverisë që të bëhet vota e diasporës?
Ne, unë me thënë drejtën, nuk e kam ndërmend specifikisht, por ne e rëndësishme është, sepse këto janë diskutime teknike që do bëhen në atë tryezë. E rëndësishme është nenet që duhen shtuar se si, si do regjistrohet popullata, si do votojnë, dhe regjistrimi është i thjeshtë. Unë ja thash pak herën e fundit, falinderit madje që na jep një zë, ka një regjistrim ku ti i bën kërkesë KQZ-s, shikoj unë jam filani, banoj në këtë adresë, duhet më vi letra. Konfirmohet që ti banon atë adresë, të çohet letra ti në zarf dhe kryesisht ne synojmë post private, na vjen keq që ti jemi kundër postës shqiptare, por për shkak se është pozicion tejet politik drejtuesi i postës, një nga pozicionet më të lakmuara kur vjen çështja për partit politike, ne synojmë postat private, do ketë pak kosto më shumë, por është më sigurt dhe të vinë direkt në KQZ dhe të ketë një, si më thënë, një KZAZ, po themi, brenda KQZ-s ku numërohen këto vota në një ditë caktuar, në një orë caktuar, dhe kjo të jetë monitoruar e siguruar 24 orë 24, pse jo, dhe të kemi përfaqësuesit tan aty që do të jenë vëzhgues. Ne zgjedhjet e fundit patëm vëzhgueshit tan dhe nuk e bëm pa qëllim atë, e bëm për të marrë një lloj eksperiencë, por besoj se kjo është më e thjeshta pra. Kjo është se si e ka modeli gjerman, si e ka modeli Kosovës, sepse ka shumë pak kohë për të testuar modele që flitën lart e poshtë me elektronike, përveç që kanë kosto maramëndse për shtetin shqiptar. E drejt, zoti Haçkaj, sikurse zoti Milaçi na ka konfirmuar në një tjetër transmetim televiziv, ju propozoni gjithashtu që së bashku me votën të futet në atë zarfe dhe karta e identitetit. A e cënon kjo si rrjedhoi votën apo përdorimin e krediteve, kredencialeve tuaja në të ardhmen? Për thënë drejtën, jam shumë i sinqert, nuk e di këtë, ne nuk e kemi, nuk dita kemi propozuar këtë. Zoti Milaçi është miku im i ngushtë, por ka dhe idetë e tij, nuk e kam dëgjuar atë intervistë. Unë nuk do isha dakord që të futej karta e kreditit, karta e identitetit aty, sepse siç e tha ti, cënon sa gjëra, por karta e identitetit duhet përdorur në konfirmimin e vendbanimit dhe në konfirmimin me KQZ-n, kur të jetë konfirmimi i vendbanimit dhe që je pikërisht ti që po e kërkon atë flet votimit. Sikurse na është konfirmuar gjithashtu nga majoranca, problemi apo ngërçi që ata e cilësojnë për momentin ka të bëjë nëse vota e diasporës do përmblidhet për disa pozicione ekstra në parlament apo të shkojë në zonat referuese, pra zonat ku ju keni dhënë një adresar, teksa jeni regjistruar. Ju në lidhje me këtë çështje keni një propozim tuaj? Patjetër, ne e para mendojmë që nëse do rritej numri i deputetëve në parlament do ishte totalisht e panevojshme, nëse do kishte një përshtatje proporcionale, pra të vendosen 30-40 deputetë që përfaqësojnë diasporën, sepse proporcioni në numër është më i madh. Është thuaj se gjysma, ja po themi 40% me statistika e fundit të shqiptarëve jetojnë jashtë, por do presim censusin e ri rezultatet. Pra nëse do kishte vend caktuar duhet ishte në një proporcion me popullatën, përndryshe vota do ishte jo e barabartë. Dhe për këtë arsye, ne si diaspora për Shqipërinë e Lirë kemi kërkuar që vota të shkojnë në zonat ku ne kemi qenë së fundmi të regjistruar në Shqipëri, dhe për të mos pasur deputet direkt për diasporën, sepse këtu është rreziku më i madh që edhe dëgjohet lart e poshtë në përtashtë themet politike, që qeveria po mundohet të bëjë diçka në moment fundit, të japi 2-3 vende dhe thotë ja e bëra votën në diasporës, ndërkohë që nuk është as pak ajo që ne kërkojmë. E drejt, sikur se raportuat edhe ju, kam mbetur më pak se 30 ditë nga plotësimi i afatit të dhënë nga gjykata kushtetuese. Çfarë ndodh pas këtij afati? Sepse me sa duket, asgjë nuk do bëhet brenda kësaj kohe. Jo, ka ende kohë. Nuk dua të jem as pesimist, as mbi optimist, por ne po luajmë çdo kartë që kemi dorë, do shihni edhe ditët në vazhdim hapat që ne kemi ndërmarr. Nuk dua t'i them paraprakisht, sepse janë gjëra për cilat po punohet fort, por ne po shtojmë trysnin kombëtare, e themi gjithmonë, me letra, me shkresa, duke përballur shtetin shqiptar edhe me institucionet e larta të tjera në vend që kanë bënë me zgjedhjet, por dhe presion ndërkombëtar, sepse shqiptarët që banojnë jashtë kanë lidhje të tyre në ato vende, kështu që ne po përdorim këto të dyja, por do shohim edhe për shkallëzimin duke bërë gjykatën kushtetuese pjesë të kësaj, sepse nuk mund dhe nuk duhet pranojmë kurrësi që një parlament me vetdije të plot të shkeli vendimin e gjykatës më të lartë në vend, dhe jam i sigurt që dhe vetë gjykata kushtetuese do ketë diçka për të thënë për këtë, nëse shohin që po shkon atë drejtim, por e kam thënë njëherë, ka ende ditë, sepse kjo është diçka që duhet ndërtuar Komisionin e Ligjeve, duhet diskutuar, duhet marrë vendimi dhe nëse ka optimizëm dhe dëshirë, kjo bëhet më njëherë. Zoti Haçkaj, jam i bindur që falë rrethëzimit tuaj mbështetjen ndërkombëtare e keni, por çfarë ndodh për atë kombëtar?
Po, te komtarja, unë besoj se ne edhe atë e kemi. Ka një dyshim që unë e shoh gjërësisht në rjet për figura të reja, për lëvizje të reja, dhe do marrë një shembull tu se jam duke lexuar një libër shumë të bukur të Fanolit nga i nderuari Ilir Ekonomi, është shumë motivuese dhe demotivuese në të njëjtën kohë angazhimi politik, sepse sheh që ka gjithmonë hidhen rëmuze, gjithmonë hidhen dyshime, por për sa kohë i ngelesh idealit tënd me pastërti të madhe dhe punon i fokusuar tek ideali dhe jo për t'i mbushur ose jo mendjen njerëzve, sepse koha do t'i tregoj pastërtinë çdo kujt që është marrë me diçka. Ne jemi të fokusuar dhe i përqendrojmë të gjitha energjitë tona tek zgjidhja e kësaj dhe unë jam i bindur që mbështetje ka, duke pasur ne këtë mbështetje e shohim sigurisht kur shkojmë lëvizim diaspor, por edhe kur vim në Shqipëri me njerëzit që takojmë, me grumbullimet tona, ka goxha mbështetje. Madje shumë shpresë shihet tek diaspora. Dhe kur them diaspora, nuk them tek ne, diaspora janë gjithë ata shqiptarë që jetojnë jashtë, por shihet me një lloj optimizmi si njerëz të cilët cënohen më pak nga presionet nga vendi. Dhe ne këtë duhet ta shfrytëzojmë për mirë, në të mirë të vendit. Jemi jo shumë larg faktikisht zgjedhjeve të 2025-s, sepse koha ecën shpejt. A mendoni ju se në këtë kuadër alternativat ndaj votuesve për figura të reja në politik duhet të shtohen? Sigurisht që po, sigurisht që po. Ai neni i tetë i kushtetutës thotë që çdo kush që mbush moshën 18 vjeç ka të drejtë të zgjedhë dhe të zgjidhet. Kështu që këtu unë inkurajoj dhe rinin, ose njerëzit që kanë dëshirë të angazhojnë politik, personalitete me integritet lartë, me eksperiencë, pra mos bëjmë eksperimente, po të njerëz që kanë një eksperiencë, qofë në politikë në vëndet ku jetojnë, qofë eksperiencë menageriale, pra që kanë diçka të mirë të sjellin Shqipërinë. Jo vetë vetiu se jeton jashtë, jetë tani një vlerë e shtuar për Shqipërinë, unë inkurajoj të angazhojmë, idealisht në një parti të re, kush dëshiron dhe në partitë e vjetra, por cili mentalitet të ri, të përmirësohet oferta politike dhe kurse si mos shohim modelin që kemi parë deri sot me të rinj që angazhohen dhe bëhen më keq se të vjetrit, të cilat ata mendërisht i luftojnë fillim, kështu që un jam po, un jam që shqiptarët mos gjejnë vetëm zgjidhjen të largohen nga vendi dhe të mbyllin syt, por të angazhohen në përmirësimin e tij. Zoti Haçkaj, duke pasur parasysh të shkuarën, fatin e disa prej lëvizjeve që janë krijuar dhe zhvilluar në këtë vend, a mos doshta duhet të mendojmë që dhe lëvizja diaspora për Shqipërinë e lirë ka për qëllim implikimin, angazhimin e mëtejshëm në politik, kthimin në një forcë politike në të ardhme? Kjo është pyetje që është jashtë masë legjitime dhe ne na është bërë shpesh si pyetje dhe faktet kanë treguar që ne jemi të fokusuar tek qëllimi. Ne kemi gati 4 vite bëjmë në maj që jemi të angazhuar në politik. Kjo është e mirë që për fillimit kemi pas angazhim politik. Nuk kemi filluar si një OJQ diku me projekte lart e poshtë, ne jemi të fokusuar të zgjidhim votën e diasporës dhe të artikulojmë politikisht diasporën. Do ishte gjëja më normale që ne, nëse e shohim të arsyeshme, të regjistrohemi si subjekt politik nesër, por fakti që ne jemi të tërhequr te kjo pjesë është e para sepse asnjë nga ne nuk ka luksin të lejë këtë që ka ndërtuar me djersë dhe t'i futet një betejë të madhe, sepse kjo është nuk është betejë që e bën, nuk kemi as 20 vjeç që i futesh, po merr pak famë, asnjë gjë nga këto s'na intereson. Ne na intereson se si mund të bëjmë gjërat mira për vendin dhe gjëja më e mirë që mund t'i bëjmë ne sot vendit, prandaj të qëndrojmë të fokusuar te kjo si hapi më kryesor, është mundësimi i 1.7 milion shqiptarëve me të drejtë vote që jetojnë jashtë të votojnë, duke demokratizuar kështu procesin, duke përmirësuar ofertën politike, se çfarë vjen më vonë do ta vendosim me qetësinë më të plotë, por lëvizja jon gjithmonë ka pasur edhe për qëllim që njerëzit le të tregojnë vetveten. Dhe nëse arrin të rriten politikisht dhe të vendosin nëse të angazhohen ku të duan ata, është e drejtë atyre, ne s'kemi asnjë lloj ekskluziviteti dhe asnjë lloj presioni ndaj njerëzve në këtë drejtim. Kështu që nëse vjen si hapi natyrshëm, nuk do kishte asnjë gjë të keqe. Që ta plotësoj, ka pas shumë lëvizje në Shqipëri dhe prandaj e përmenda faktin që fillojnë si OJQ, bëjnë gjëra dhe nesër qëllimi jon ka qenë krejt i natyrshëm dhe për këtë e ka treguar koha këtu ku jemi. Më mbetet vetëm të them me ardhmja fillon sot, ndaj kurajo dhe shumë forcë. Faleminderit zoti Haçkaj. Shumë faleminderit juve që jepni vëmendje lëvizjes sonë dhe votës diasporës rregullisht. Shumë faleminderit. Patjetër jeni pjesë përbërëse. Faleminderit edhe një herë. Do të ecim më tej sepse duhet të fokusohemi tani me patjetër tek majoranca, teksa me mua në studio ndodhet kolegu Ervin Koçi. Faleminderit Ervin që je këtu. Janë disa çështje që dua të diskutojmë, por nisim nga ajo që është paralajmëruar të hënën. Një komision që vendos për fatin e mandatit të Zotit Berisha,
ka pranuar që do jetë ndër ata që do votojnë për heqjen e tij, por ajo që na intereson më shumë në radhët e majorancës është kjo një fitore, është kjo ajo që donin? Shiko, majoranca socialiste të thua që se ka pasur ëndër që të marrë një vendim tillë dhe kundërshtarët tyre dhe themi më të betuar politik, është diçka më se pritshme, më se sigurt, më se e mirëpritur nga ana tyre që ta votojnë ditën e hënë në këshillin e mandateve. Sigurisht mbërritja e një kërkese të tillë pranë organit të kuvendit të Shqipërisë, ku vetë deputetët e majorancës do ngrenë dorën për të dhënë autorizimin progresit të posaçëm që të vendosë zotin Berisha në masën, më themi shtrëngusa rreth shtëpie, është diçka që nga ana tyre besoj do të kryhet me shumë dëshirë. Me më shumë dëshirë madje mund të themi se sa miratimi akteve të tjera normale që ka pasur gjatë kësaj kohe në kuvendin e Shqipërisë. Gjithsesi sa i përket mund të themi procedurës së cilës është ndjekur, kemi debat të ngrirur tashmë në opinionin publik, nëse është realisht procedura mund të themi ligjore e cila do të çonte drejt një mund të themi aresti shtëpie të ligjshëm për zotin Berisha, duke qenë se ai është i personi i akuzuar dhe në hetim për çështjen Partizani. Këtu e kam fjalën për padinë e bërë nga ana e një grupi parlamentar të Partisë Demokratike në gjykatën kushtetuese, e cila kundërshton mund të themi procedurën që është ndjekur deri në çurjen e kësaj kërkese në kuvend. Në fakt kjo është akuza e kaherëshme e Partisë Demokratike që është ndjekur rruga e gabuar. Sigurisht, rruga e gabuar këtë rast më themi është disi më konglavitur në procedurën ligjore, por për ta thjesuar më shumë si çështje. Kërkesa për shtrëngimin e masës së zotit Berisha ka ardhur për shkak se ai nuk zbatoi masën e mëparshme që ishte detyrimi paraqitjes. Por zoti Berisha shprehet që masa e parë që është vendosur i detyrimit të paraqitjes ishte antikushtetuese dhe si diçka antikushtetuese nuk ka se si të vijojë procedura mbi njëtën çështje. Kjo është një betejë e cila tashmë është në dyert e gjykatës kushtetuese pasi ka shkuar si padi nga ana e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Por pra, po thua që ka gjasa që gjykata kushtetuese të shprehet të hënë në lidhje me këtë procedurë? Nuk besoj se do shprehet që ta marrë në shqyrtim, kam fjalë. Zorse mund të shprehet brenda një kohe kartshkurtër duke qenë se padia është bër, mund të themi dy ditë më parë nga ana e grupit, nga ana e një grupi deputetësh të opozitës, 28 firma të cilët kanë shkuar në derën e gjykatës kushtetuese. Gjithsesi në çdo moment që do merren shqyrtim kjo çështje do të jetë mirë pasi paktën do bëj një interpretim të fundit të normës apo nenit kushtetues sa i përket autorizimit që duhet marr prokuroria posaçme kur vendoset masa shtrënguese ndalimin për dalje a shtetit për një deputet. Të paktën që mos kemi sërish një debat tillë në të ardhmen nëse duhet apo nuk duhet. Gjithsesi në vetvete kjo duket si jep mundësi të çikoj oksigjen situatës politike të opozitës, pasi do të ishte një gjë tjetër nëse do të ishte thjesht një procedurë rutinë vendosja në arrest shtëpie dhe po mos ishte gjithë kjo, mund të themi betejë në opinionin publik, pasi vetvete daljet përditshme të zotit Berisha duke akuzuar mund të themi këtë procedurë në vetvete është një farë mbrojtje që i bën në sytë të fundit fare jo vetëm demokratët, por edhe personat që cilët e kanë votuar nominalisht në fletën e votimit. Duke pasur parasysh të gjitha tentativat e kaherëshme të majorancës për ta përjashtuar zotin Berisha nga parlamenti, nga funksionet, nga roli i tij që ka për opozitën. I shtojmë këtë të spakut, a mund të themi që është provuar gjithçka për të mbyllur gojë? Sigurisht mekanizmat politike janë gjithmonë të pafundëm për të arritur qëllimin e tyre. Majoranca sigurisht që nëse do flasim me gjuhën e statistikave apo sondazheve që bëjnë partitë politike, zoti Berisha është një aset i cili duhet sigurisht edhe socialistëve pasi arrin që ti, mund të themi, të mobilizoj atë bazën socialiste kur shteh përballë një kundërshtar të vjetër, ka hershën 30 vjeçar. Gjithsesi në politik liderët janë me cikle dhe besoj se zoti Berisha pavarësisht se po mundohet fort që të mund të themi të bëj ball majorancës socialiste që vetë dishim që në 2025-ën pa pasur një bashkim të demokratëve ka shumë vështirë që të hyjë përballë një majorance solide aq më shumë kur në rrugë sipër ke edhe hallet që kanë bënë me drejtsinë. Për këtë arsye, mund të themi që mekanizmat e majorancës mund të vijojnë edhe më tutje, por gjithsesi nuk do mungoj mekanizmat e opozitës për të kundërpërgjigjur siç është protesta e thirrur ditën e hënë, ku vetëm gjatë takimit të sotëm zoti Berisha dha një sqarim, mund të themi disi dhe publik se pse u thirr ditën e hënë. Ai u shpreh se ne do protestojmë të hënën për të vijuar mosmbindjen civile, si edhe duke lidhur me mund të themi pretendimin e tij për një çështje antikushtetuese sa i përket procedurës së ndjekur nga SPAK për të mund themi për të kërkuar masën e arrestit të shtëpisë për të. Demokratët e mohojnë një zëri, por majoranca e akuzon vazhdimisht
halli i Berishës, po kthehet në hallin e opozitës. Është një tokë fjalësh, mund themi, i përdorur shpesh, madje është kthyer në jargon në diskursin politik që kur zoti Berisha u shpall në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kur ai nisi, mund themi, turin e tij të foltoreve, takime në përrethe që në shtator të vitit 2021, e vijuan sërisi akuzë dhe kur ai, mund themi, arriti të merrte de facto drejtimin e Partisë Demokratike pasi de jure është çështje që dyshojnë dhe koklavitur, dhe sigurisht që tensionimi situatës brenda parlamentit, gjithashtu edhe përplasjet, mund themi, që pritet të ndodhin, përplasjet, demonstrimi, demonstrata ditën e hënë, që pritet të ndodhin, sigurisht që do e shtojë akoma më shumë përdorimin e këtij tokë fjalësh që përdor për hallet e tij personale. Por se cilat janë hallet, në fund fare vendosin qytetarët me votë dhe testi radhës pas zgjedhjeve vendore 2023-shit për të qenë zgjedhjet parlamentare 2025-shit dhe aty do testohet realisht nëse do jetë sërish zoti Berisha në gar si lideri i opozitës pasi paktën me statutin që ka miratuar vetë ai nëse humb zgjedhjet kryetari i partisë largohet dhe ndaj them që është realisht një test i fort për vetë zotin Berisha. E drejt. Majoranca duket se është e pacënuar, por nga ana tjetër, ne po mbyllim një vit kalendarik, të njëjtën është seanca e fundit parlamentare, kur duket se çdo gjë shkon fjoll, në të vërtet nuk po shkon. Janë disa çështje që po mbeten pezull, amnistia në burgje, lojrat e fatit, si një nisme mbështetur totalisht nga ata për të cilat ditët e fundit ka pasur edhe përplasje në komisionet parlamentare, pa ruar pastaj pse jo edhe pagat e gjyqtarëve, ndoshta për cilat duhej mbështetja e të djathtur. Për këtë fundit besoj se ka pasur një tërheqje nga ana të gjithë deputetëve pasi është çështje e cila mbartet, në themi, në rendin e ditës, por nuk futet asnjëherë për të votuar. Sa i përket amnistisë penale, ajo është nisme e cila kërkon një konsensus ndërmjet majorancës dhe opozitës pasi nevojiten 84 vota për ta miratuar. Sigurisht që bashk me votat e zotit Basha apo dhe vetë zotit Berisha pasi amnistia vetë është diçka e cila miratohet me konsensus, mund të bëhet ky numër votash, por situata në cilën ndodhet parlamenti është shumë e vështirë që të ulet në një tryezë negocimi sa i përket miratimit të amnistisë. Nëse referohemi në të shkuarën, gjithmonë amnistia është miratuar për fund vit si një dhuratë për të burgosurit të cilët kanë vuajtur pjesën më të madhe të dënimit. Më thimi janë rehabilituar gjatë qëndrimit në institucionin e ekzekutimit të vendimeve penale dhe mund të ketë një dalje më të shpejtë të tyre apo disa tjerë të cilët më të shkurën kanë përfituar dhe ullin nga dënimi, mund themi, total që kanë pasur dhe i ka përshpirtuar dalje në kohë. Por, për të bërë të diskutime, këto bën gjithmonë në Komisionin Parlamentare. Në Komisionin Parlamentare mund bën amendamente që kjo fash mund zerohet, mund ngushtohet, mund futet një kategori tjetër përfituesish, po sa kund Komisionin nuk ka diskutime, është shumë e vështirë që të arrijet ky numër 84 për të miratuar amnistinë penale. Ndaj, duket se mbetet një çështje për të shqyrtuar në janar në shkurt nëse ndjen një dhuratë për fillim vit, pasi fund vit 2023, zorset mund të miratohet, pasi nuk është as në rendin e ditës. Më pas ka dhe çështje të tjera siç përmendët ju, lojrat e fatit apo dhe më themi ngritja e qendrës pritse të emigrantëve në Lezhë. Duhet të ndalem pak vonë tek ajo. Ta përjashtova këtë pyetje. Ndërsa lojrat e fatit e pam në Komisionin e Ekonomisë ku vetë zoti Shalci u shpreh se ligji i sjellur duhet ribërë nga e para, nuk mund të ketë një amendim të ligjit ekzistues, por duhet një ligj komplet i ri dhe për këtë arsye nuk u miratua. Sigurisht që çështja e lojrave të fatit sol që në muajnë shtator, u diskutua, u fund në procedur parlamentare, pa disa diskutime në komisione dhe për parë se sa të blokoheshin puna normale në komisione, më thëmë para datës 5 tetor ku ka njësur dhe aksioni opozitës, ndaj më them që është një qështë cila duket se do vjoj të mbetet në ilegalitet, pasi vetë përfaqësuesit e qeverisë gjatë diskutimit në komisionin e shprehur se kjo çështje aktiviteti i lojrave të fatit vjen në ilegalitet, do vijë edhe gjatë vitit 2024 pasi ligji i cili do t'i legalizonte atë nuk u miratua asnjëherë. Sot i pranishëm në forumin e partisë së Giorgia Melonit në Itali kryeministri përmendi marrëveshjen e çështjes së emigrantëve. Sikurse tha ai, është një marrëveshje të cilën Shqipëria nuk do e bënte me cilin do shtet të Bashkimit Evropian, por në fund të fundit mbetet një hal në dhëmb për majorancën. Për ta nisur ka komentin që në fillim në një aktivitet të partisë së zënës Giorgia Meloni. Giorgia Meloni përfaqëson një parti të djathtë në Itali dhe shkon kryeministri i vendit cili drejtohet nga një parti e majtë. Që këtu
ka një farë kërcitje, duke se ka bëmë shumë një raport personal ndërmjet dy kryeministrave, se sa një raport, më themi, ndërmjet dy vendeve, pasi marrëdhënia midis Shqipërisë e Italisë dihet që janë të shkëlqyera, dhe kishin si lidhje vendet e tjera që kishin këtë lloj raporti. Gjithsesi, nëse do flisim për një bashkëpunim politik, pak në zoti Rama do të ishte i pranishëm në aktivitetin e Partisë Demokratike Italiane, e cila përfaqëson të majtën në Itali. Sa i përket pasaj ngritjes së qendrës Price, a është futur në një, në themi, ngërç kushtetues. Ankimimi i bërë nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, pra nga zoti Bardhi dhe të tjerët, së bashku me deputetët e rithemelimit, jo pa dije e zotit Basha, u pranua nga ana e gjykatës kushtetuese për ta sqaruar dhe disi. Vendimi për ta pranuar këtë çështje në gjykatë kushtetuese nuk ka qenë një vendim konsensual i gjithë gjyqtarëve. Jo të gjithë kanë qenë dakord që të qyrtohej, por gjithsesi është arritur numri i nevojshëm që të bëheshin shumica për ta kaluar në shqyrtim kushtetues. Momenti që çështja kalonte në shqyrtim kushtetues, vet ligji për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese thotë që marrëveshje të tilla pezullohen automatikisht. Dhe sigurisht kuvendi nuk ishte se çfarë votonte, diçka që ishte pezulluar nga gjykata kushtetuese. Problemi theksohet, pezullimi nuk do të thotë rrëzim. Në janar, 18 janar, gjykata kushtetuese do bë shqyrtimin në seancë plenare në bazë të dokumenteve, çka do thotë nuk do ketë një ballafaqim pretendimi njëri pretendimi tjetrit. Do lexohen, mund themi, pretendimet e palëve në letra, në dosje, dhe gjyqtarët në bazë dokumenteve të paraqitura nga secila palë do të, mund themi, do të marrë një vendimarrje sa i përket ligjshmërisë, legitimitetit të kësaj marrëveshje. Sigurisht që pretendimet e mund themi të palës paditse, këtë rast Partisë Demokratike apo deputetëve të Partisë Demokratike, është që nuk është marrë autorizimi nga ana e Presidentit të Republikës, referuar dhe marrëveshjes së detit me Greqinë, ku shprehte se presidenti do t'i japë autorizimin për të negociuar çështje që kanë lidhje me territorin. Nëse është ky rasti apo jo, duhet ta shprehë sërish gjykata kushtetuese. Dhe momenti që do ta shprehë, mund të themi, do jetë edhe momenti kur zoti Rama do t'i thotë zonës Meloni, vje keq, unë kaq munda, por s'më lejoj gjykata, ose mund të themi do ketë shprehën tjetër që ja u vonua pak kohë, por sërish ne arritëm që në pranverë ta ngritim qendërprice. Duke qenë se gjykata kushtetuese do fillojë ta shqyrtojë që në mund të themi mes janarit. Dhe nëse do kemi një vendimarrje brenda muajit janar dhe një zbardhje vendimi hipotetikisht brenda 30 ditëve që i bie fillimi i muajit mars, ajo mund të kalojë direkte, mund të themi, për miratim parlament dhe hyrje në fuqi dhe zbatimi brenda pranverës së vitit 2024, siç ishte edhe mund të themi ambicia e zonës Meloni dhe zotit Rama gjatë momentit kur në shkura ke marrëveshje. Në fakt, teksa shohim këtë përballje të opozitës dhe majorancës në parlament, mund të themi që demokracia ekziston, sepse nuk ka paqe gjithmonë apo një trajtshmëri në trajtimin e çështjeve, por duke nisur nga kjo javë ka një rregullore të re e cila cënon disi të shprehurit lirshëm apo vende pa vend nga ana e opozitës. Varet se pyetja është a ndikon në përmirësimin e klimës mes të dyve? Varet se çfarë mund të cilësojmë shprehje lirisht. Sigurisht që çdo njeri ka drejtën e protestës, çdo njeri ka drejtën e grevës, i ke sankcionuar liritë e drejta themelore të njeriut, liritë e drejtat politike. Por sigurisht që është një gjë të protestosh brenda sallës së kuvendit, është tjetër gjë të tentosh të vesh flakën në sallën e kuvendit. Sigurisht që opozita ka mund të ketë një me një arsye të përligjur apo jo, janë institucionet tjera të cilat të japin këtë të drejtë për ta shprehur, për të bërë të tilla akte brenda sallës së kuvendit për të pamundsuar zhvillimin normal të tyre etj. Por edhe gjithsesi këto masat ndëshkuese që miratoi Partia Socialiste në mënyrë të njëanshme, e cila kishte vite që nuk ndodhte, duke se në farë mënyre nuk është se shtrit dorën për dialog, por më shumë duke si kur ngre barriera ndërmjet dy kampeve në parlament, thellon dhe më shumë hendeku ndërmjet opozitarve dhe socialistëve. Të vendosë një parashim 30 ditë dhe deri në 60 ditë nga salla e kuvendit, sigurisht që praktikisht nëse vijohet me një të ritëm, nuk do të jetë e largët dita kur të nisi seanca plenare, nuk do ketë asnjë gardist, nuk do ketë asnjë mas shtesë, pasi gjithë deputetët opozitës janë përjashtuar. Kështu që është diçka që në vetvete mund të cënoj dhe vet debatin parlamentar. Ju mund ngreni pyetjen çfarë debati po bëhet gjatë kësaj kohe. Gjithsesi, më mirë që deputetët janë sallë dhe fundet fare mund të shkëmbejnë batutë, mund të gjetë një pikë kontakti, mund të shkohet drejt një dialogu, mund të themi off the record, që më pas të iniciohet një dialog on the record, një tavolinë negocimi, sesa të vijosh me masa ndëshkuese për të boshatisur, mund të themi, komplet sallën e kuvendit. Gjithsesi, kjo nuk amniston, mund të thaj për më pak më parë, nuk amniston asnjë veprimi, asnjë deputeti i cili
nëpërmjet rregullores së kuvendit i vën flakën karrigës së barrikadës së karrigave në qendër sallës së parlamentit. E drejt. Besoj se kemi thënë shumë çka. Ervin Koçi, faleminderit që ishim me ne. Faleminderit ty. Dhe këtu mbyllet edhe kjo pjesë e parë e programit. Ka një shkëputje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me të tjerë të ftuar. E bukura e festave vjen magjishëm në çdo vatër nga Digital. Me të gjitha ligat Oscar të futbollit dhe eventet më të jashtëzakonshme sportive. Abonohu në paketën premium për vetëm 24.900 lekë dhe përfito spektaklin më të shumëpritur të vitit, Big Brother VIP Falas. Ekskluzivisht në Digital. Fjalët që kur nuk u than, emocionet që nuk u shprehen, e takimet që nuk u realizuan, dhe për të gjitha historitë që pothuajse nuk u krijuan. Digicom do të jetë për herë këtu që t'ju mbajë të bashkuar, në çdo ditë, në çdo fest, pranë jush. Abonohu tani në një nga paketat tona dhe zgjidh dhuratën tënde me gift card në një prej partnerëve tanë. Digicom, gëzuar festat. Këtë dhjetor, eja dhe festome ne në Top Tani, një vend magjik, ku fëmijët përhumben në botën e tyre të përallave, ku nuk mungojnë surprizat dhe ku secili është i lirë të eksplorojë. Një vend ku aventura ndërturet me emocionet dhe çdo cep është i mbushur me festa e dhurata. Bashkohu me ne në këtë udhtim të mrekullueshëm dhe përjetoni eksperiencën magjike. Gëzuar festat nga Top Tani. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agendë për të treguar të vërtetën. Ka pasur të shoqëruar veçan të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Bejto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Dita jonë, me mua Drini Zeshan. Dhe në mua Ulona Mingën. Çdo mëngjes, duke nisur nga ora 7, me Drini Zesho dhe Ulona Minga, Dita jonë, në A2 CNN.
A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Kulisat tuaj aperta, të aleancave non gratave. Ka nisur telerovera e radhës për demokratët dhe për Partinë Demokratike. Po të nxjerr në shesh të vërtetën. Janë 47 deputet që bashk nuk kanë asnjë grup parlamentar. Ky është samit i katërt i cili do të zhvillohet që nga nisja e këtij agresioni. Scholz ja shpëtoi ditën në një farë mënyrë Ramës. Tirana është një qytet që shikon vetëm nga Europa, por parat shkojnë në Serbi. Kemi hedhur këngë dhe valle, tani duhet të tregojmë se çfarë rezultatesh do të kemi. You have to be Germany to not be told what to do. Oh, I strongly object. Qytetarët kanë folur. Kanë qenë rreth 1.2 milion fletë votimi në kutitë. Shqiptarët e bën zgjedhjen e tyre. Tropoja shkon roz. Bashkia e Devolli po surprizon me rezultatin. Në Gjirokastër trendi duket në favor të Zotit Golemi. Rezultati është goxha i thellë. Verdikti foli përmes votës. Kandidatët e Partisë Socialiste kryesojnë pjesën më të madhe të bashkive. Ne raportuam me vërtetësi. Mbi 7000 votues nuk janë paraqitur në kutitë e votimit. Vjen procesi numërimit. Në Vlorë është bërë trend mos votimi. Vajzat në ritme të kënaqshme. Garat i jetë dëm për dëm. Numërimi ka nisur rreth orës 1:35 minuta. Her pas here ka ndonjë fletë që është kontestuar. Numërimi sigurisht është mbyllur. Matematikisht është mbyllur. Ket surpriza dhe tronditje në rezultatet finale. Të tre bashkit fituese për Partinë Socialiste. Fiton me 55.000 vota plus. Ai deklaroi se do të njohë zgjedhjet. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Jemi në brendësi të kampit Al-Hol. A ka shqiptar, shqiptar. Qyteza e Qasivjarit ndodhet mes dy zjarëve. Jemi zhvendosur në një automjet policie në Gajakil. Nga Malatja, Turqi, cilve natyra i ka dhënë në provë. Grupi terrorist në Banjs të Mitrovicës. Ndodhemi në pikën më të afërt që mund të ndodhet një televizion me rripin e gazës. Dhe ky është alarmi. Mund t'i shihni. Sapo ka ndodhur një shpërthim në pallatin ngjitur. Jemi shumë pranë. Ju flas nga kufiri me rripin e gazës. Unë jam Jul Kasapi dhe ky është aty CNN. Rezultatet e procesit të votimit. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakon zgjedhjesh. Kjo ndarje e përçau tërësisht koalicionin e djath. Të ruhemi nga rola e fortë e fitore e sipër. Bashkia do drejtohet nga Zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe Benet Vesin shpalli fitoren. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, kur sytë e botës u kthyen nga Gaza dhe kriza humanitare e prodhuar nga lufta e atjeshme, duket se gjithë të tjerët e harruan një ngjarje të ngjashme që po ndodh në Ukrainë. Dimri i vështirë, situatën për këtë të fundit e vështirëson që nëse i shton mospërkrajen nga vendet e perëndimit dhe mungesën e fonde apo municione, gjithçka duket thuajse e pamundur. Detajet na jep Andri Osatshuk, deputet në Parlamentin Ukrainas. Mr. Osatshuk, thank you and welcome. Thank you for having me here. Good afternoon. Po bëhet thuajse 2 vjet nga fillimi i luftës. Si po mbaheni ende? Well,
We are still alive in most of the cases. Ne jemi ende gjallë në shumicën e rasteve. I think all humans are in this planet because we are very adaptive. Jemi përshtatur shumë mirë në këtë situatë. Ukrainians, they don't have a choice. So we adapted to this awful reality. Nuk kemi zgjedhje dhe jemi përshtatur për këtë në këtë situatë ku jemi. Por në këtë situatë me kaq shumë jetë të humbura, pa llogaritur dëmet materiale, pyetja që më lind natyrshëm është ku e gjeni forcën për të luftuar ende? It's important for all Europeans to understand that the story of confrontation between Ukraine and Russia is very long. It is 300 years old. Europeanët të kuptojnë se historia e konfliktit në Rusisë është shumë e gjatë, është qindra vite histori. During all these years, Russians did a lot of awful things in Ukraine. And after independence of Ukraine in 1991, we knew that earlier or later they will come back. Gjatë këtyre viteve rusët bën gjëra shumë të këqija në Ukrainë dhe gjatë pavarësisë së Ukrainës në vitin 1991, ne e dinim që do të riktheheshim. All the world have seen the nightmare in Bucha, in Irpin, in Izum, in Mariupol and other Ukrainian cities. Të gjithë bota ka parë masakrat që ndodhin në Bucha dhe në qytete të tjera, në Mariupol, qytete të tjera të Ukrainës. So we know what will happen if Russians will take more territory of Ukraine. Pra e dim se çfarë do të ndodh tani nëse rusët do të marrin më shumë territor në Ukrainë. So that's why we simply do not have choice. We will fight till the end. Prandaj nuk kemi zgjidhje tjetër, do të luftojmë deri në fund. And if someone is thinking that Russia is going to stop, but they're not. Dhe nëse dikush mendon që Rusia do të ndalojë, ata nuk do ta bëjnë, nuk do të ndalojnë. E drejt, por kundër ofensiva nuk është se dha rezultatet që priteshin. Shumë vende tani po e vënë në dyshim nëse do duhet apo jo të vijojnë ndihmën për Ukrainën. A ka rrezik që kjo të dobësojë mbështetjen dhe rreshtimin krahjush? I think Ukrainian political citizens leadership did one communication mistake in the beginning of 2023. Mendoj që liderët e Ukrainës bën një gabim në komunikim në fillim të vitit 2023. Having good results in 2022 when we were able to stop Russians to destroy their blitzkrieg and in fact to liberate huge amount of occupied territories. Nisja e mirë e vitit 2022 ku u ndalën rusët për në blitzkriegun e vet në luftën e tyre të shpejtë për të pushtuar territoret ukrainase. Remembering about the suffering of Ukrainians on occupied territories. Embodiment Ukrainën që vuanin në territoret e pushtuara. Zelensky and the Ukrainian leadership announced in the beginning of this year that our target is counteroffensive to liberate territories. But it looks that it was a mistake because of the theory of war science. Zelensky dhe liderët e tjerë lajmëruan se objektivi i këtij viti, në fillim të këtij viti ishte kundërofensiva për të liçëruar territoret e tjera, por ky ishte një gabim. Because the target of each combat action is to destroy enemy ability to conduct warfare. Sepse targeti çdo njësie luftarake është të shkatërrojë armikun dhe të fitojë luftën në teren. And if you are successful in destroying your enemy ability to conduct war, then you will receive a prize, and this prize is liberation of the territories. Sepse nëse shkatron aftësinë e kundërshtarëve për të vazhduar me luftën, atëherë fiton një çmim dhe ky çmim është çlirimi i territoreve të pushtuara. If you look back to summer campaign, I think it was pretty much successful. Nëse sheh fushatën e verës së kaluar, mendoj që ishte shumë e suksesshme. Not less than 100,000 Russian soldiers will never go back to any war, neither in Ukraine nor elsewhere in the world. Rreth 100,000 ushtar rus nuk do të rikthehen më luftës. Few thousand tanks and different military equipment were destroyed
which is more than many armies in Europe has jointly. 3000 armë dhe pajisje të tjera lufte janë shkatruar, që janë më shumë armë se sa europianët i kanë dhënë Ukrainës së bashku. We were able to destroy Russian Black Sea fleet and in fact we forced them to run from Crimea to Russian territory, which made us to rebuild the grain corridor in the Black Sea without any consent from Russia. Ne shkatruam flotën e zezë të Rusisë, flotën e Rusisë në detin e zi, dhe duke i detyruar ata të triqin nga Krimia për të shkuar në territorin rus, dhe hapëm koridorin për tregtinë e grurit. All that is extremely material military results of Ukrainian army in summer campaign 2023. So that's why I think our biggest diplomatical problem now that we did a mistake in communication in the beginning of the war and now yes it creates some problem for Ukrainian diplomacy in the world. Këto ishin çmimet që fitoi Ukraina në verën e vitit kaluar, kurse në fillim të këtij viti ne bëm një gabim diplomatik në përshkrimin e kësaj lufte dhe kjo na dëmtoi edhe në arenën ndërkombëtare. Pavarësisht kësaj, të gjithë syt janë në Gaza tani. A ndiheni ju të braktisur? I think all eyes of TV studios on Gaza, but not all eyes of top politicians in Europe and in United States. Mendoj që vetëm syt e televizioneve janë në Gaza, por jo syt e liderëve botëror, sidomos të Europës dhe të Bashkëteteve Bashkuara. Unfortunately, pictures or videos from the war accepted like a show, and people in the West, they don't want to see the same show, they want different pictures. So that's why, yes, for the moment Gaza is on TV screen, but Ukrainian war is definitely on the radars of all top European politicians, and that's what we have seen during last 2 days, as in Europe, as in the United States. Lufta në Gaza është në krye të televizioneve dhe shërben si show, por lufta në Ukrainë është në mendjet e liderëve europianë dhe të Shtetit të Bashkuara, siç e kemi parë këto 2 ditë. Por zërat ndërkohë thonë se Perëndimi ka kërkuar Ukrainës të bëjë kompromis për t'i dhënë fund luftës. A ka presione ndaj Kievit që kërkojnë lëshimin e territoreve të synuara nga Rusia? I think the biggest stupidity of all this question is the belief that Putin wants any negotiations or any compromise. Mendoj që gjithë gabimi në këtë pyetje është të besosh se Putin do negociata apo do një kompromis. In October last year, Russian Federation included 5 Ukrainian regions in its constitution. And based on their logic, it is Ukraine who is occupying Russian territory. Në fund të vitit kaluar, Rusia shtoi 4 rajone brenda federatës së saj dhe sipas logjikës së saj është Ukraina e cila ka pushtuar këto territore. And as long as they have resources, as long as they have money, which they made by the way with West, they will continue the war because their target is surrender of Ukraine and surrender of the West. Dhe përsa kohë ata kanë para dhe kanë mundësi, ata do ta vazhdojnë luftën sepse objektivi i tyre është dorëzimi i Ukrainës dhe dorëzimi i Perëndimit. Things went so far that there is no chance for Ukraine to collapse. The bets are very high. We are talking about the risk for collapse of the West. So that's why any rumors about any pressure on Ukrainian leadership on any negotiation is useless and stupid from the very beginning. Po, mundësi tani, shanset tani janë shumë të larta dhe nuk bëhet më fjalë për dorëzimin e Ukrainës, po bëhet fjalë për dorëzimin e vetë Perëndimit. Atëherë le ta marrim si të mirëqen, por çfarë ka bërë si duhet dhe ku gabuan ndërkombëtarët përballë të gjithë situatave të krijuar? The Western community did a lot of very good things, but unfortunately most of the good things was very late. And all delays was paid with the life of Ukrainians.
komuniteti ndërkombëtar ka bërë shumë gjëra të mira, por fatkeqësisht disa gjëra të mira që ka bërë kanë ndodhur shumë vonë dhe kjo është paguar me çmimin e gjakut të disa ukrainësve. Yes, we were received a lot of military support from the West, but it was and it is not enough to be at par with Russian military armada. Po, ne kemi marrë një sasi të madhe pajisje shushtarake nga Perëndimi, por nuk është mjaftueshme që ne të jemi të barabartë me ushtrinë ruse. Yes, the West introduced a lot of sanctions against Russian Federation, but till today they can produce long-range cruise missiles which mostly consist of Western spare parts. Po, ata i kanë vënë sanksione Rusisë, por gjithsesi Rusia është aftë të prodhojë raketa me rrezet të gjatë, të cilat ndërtohen me pjesë këmbimi të marra nga Europa, nga Perëndimi. Till today, Russian Federation is able to receive several billion dollars per day on the sale of fossil fuel. Edhe ditë e sotme, Federata Rusa është ka qenë aftë që të fitojë disa miliard dollar në ditë nga shitja e karburanteve. Meaning that a year ago, a lot of people in the West thought that Russian economy will not sustain. But reality is very much different. Honestly speaking, sanctions does not really work. Një vit më parë, disa thonin që ekonomia Rusisë nuk do të përballonte këtë lloj shpenzimi, por ishte gabim. So if the West doesn't want to lose this confrontation, the West shall be more tough and more responsible and more aggressive. Prandaj nëse Perëndimi nuk do ta humbas këtë përballje, duhet të jetë më i ashpër dhe më agresiv kundër Federatës Ruse. Zoti Osatshuk, pyetja e radhës në fakt ka brenda dy pyetje, sepse Bashkimi Evropian ka nisur procesin e integrimit me Ukrainën. A llogaritet kjo në listën e fitoreve të vendit, sepse duhet të mbajmë parasysh që në të njëjtën kohë nuk ka ende asnjë dakordsi për fondet përderisa Ukraina Hungaria ka vendosur veton e saj. A jeni ju të shqetësuar? I think the European Union shall be worried about Orban and about Hungary. Mendoj që Bashkimi Evropian duhet të jetë i shqetësuar për Orbanin dhe për Hungarinë. Yesterday when Orban was asked to go out from the hall to give the chance for European leaders to vote for a decision to open negotiations with Ukraine and Moldova. Ditë e shkuara kur Orbani u detyrua të largohej nga salla që të bënte të mundur që liderët evropian të votonin për hapjen e negociatave për Ukrainën dhe Moldavinë. I think it was confirmation of not problems of Ukraine, but it was a confirmation of the problems in European Union. Mendoj që kjo nuk ishte konfirmimi i problemeve në Ukrainë, po ishte një konfirmim i problemeve brenda Bashkimit Evropian. I think it is about strong necessity to change the rules in European Union because incidents like that giving very huge negative impact on the reputation of all European Union. Mendoj që kjo është diçka të cilën Bashkimi Evropian duhet ta është i nevojë Bashkimit Evropian për ta ndryshuar sepse jep një impakt negativ në lidhje me imazhin e Bashkimit Evropian. I'm sure that Ukraine will receive all promised funding from European Union because there are a lot of different mechanisms how to do that even without Hungary concerned. Besoj se Ukraina do ta marrë ndihmën ekonomike nga Bashkimi Evropian sepse ka shumë mekanizma që mund ta shmangin veton e Hungarisë dhe shqetësimet e Hungarisë. So that's why the decision on negotiations is definitely extremely important from political point of view. At the same time, we need resources to conduct the war. It's difficult to fight a Russian missile with the decision on the beginning of negotiations. To fight Russian missile, we need weapons. Dhe prandaj vendimi për hapjen e negociatave është një vendim vendimi duhur nga ana politike për Ukrainën, por gjithashtu ne na duhet edhe ndihmë monetare sepse nuk luftohet agresioni rus me hapjen e negociatash, por luftohet me para për raketa. Mirë po, dimri ka ardhur dhe ju atë ndihmë nuk e keni ende. Rusia ndërkohë po përgatitet për përshkallëzim, pasi thonë që NATO po ndërhyn në këtë çështje.
është propagandë apo diçka së cilës Ukraina duhet i trembet? Listen, for us it's too late to be fear. Për ne është shumë vonë që të kemi frikë. The West was repeating the word escalation for the last 21 month and no one can say what it is. Perëndimi po e përsërit fjalën për shkallëzim për 21 muajt e fundit, por askush nuk mund të thotë se çfarë është kjo. While you were concerned about escalation, you have the new war in Israel and very likely the new war in Venezuela, and I'm sure that all these stories is the pages of one book. Derisa jeni të shqetësuar për shkallëzimin, ndërkohë që jeni të shqetësuar për shkallëzimin, keni një luftë të re në Izrael dhe keni një luftë të re mbase në Venezuelë. Dhe kjo është një faqe tjetër në libër. Putin understand only force, only strength. Putin kupton vetëm forcë dhe vetëm fuqi. At the same time China is watching, waiting for the end of this show because China also understand only force and only strength. Dhe gjithashtu Kina është duke pritur të mbaroj kjo shfaqje sepse edhe Kina kupton vetëm fuqi dhe forcë. And it's not for Ukraine alone to fight these huge dictatorship powers. Again, it's the issue of all free world. And for the moment, the question is very simple. Or we all will survive, or the world will be different in next decades. Dhe nuk është vetëm detyra e Ukrainës të luftoj kundër këtyre diktaturave, por është të gjithë. Dhe ka një, ekziston një pyetje, a do i mbijetojmë këtyre, apo do ky do jetë fundi? Mirë po, presidenti Zelenski, sepse duam të kalojmë tek një tjetër çështje, i tha botës se Rusia ka një agjend më të zgjeruar edhe për Ballkanin Perëndimor, kryesisht konfliktin mes Kosovës dhe Serbisë. A është real? Look, we pretty much forget what happened even few years ago. Ne harrojmë se çfarë ndodhi disa vite më parë. If you open the newspapers from December 2021, you will find the answer on your question. Nëse shikoni gazetat e dhjetorit të vitit 2021, do të gjeni përgjigjen e pyetjes suaj. In December 2021, Kremlin issued the ultimatum to NATO demanding withdrawal of NATO to the borders of 1997, meaning that it was a direct threat to Baltics, to Poland, to Slovakia, to Czech Republic and to Bulgaria. Putin said that he wanted to control everything what was controlled by Soviet Union. Në dhjetor të vitit 2021, Rusia lëshoi një paralajmërim për NATO-n të tërhiqte kufijtë e saj përpara vitit 1999. Dhe kjo është i kërcënim për vendet baltike, për Bulgarinë dhe për vendet e tjera të cilët u bashkuan NATO-s pas këtij viti. Since December 2021, he did not change his plan. He wants to restore the Soviet Union. And he told this officially several times. So that's why everything shall be taken more than seriously, especially if you see all this nightmare which is happening in Ukraine for 22 months already. Dhe që për vitit 2021, që për dhjetorit të 2021, Putin nuk i ka ndëruar planet e vetë, ai kërkon që të rikthej bashkimin sovjetik dhe pasojat e kësaj po i vuan Ukraina për 21 muaj tashmë. Një pyetje dhe një çështje që ka interes për ne. Ukraina nuk e njeh Kosovën. A ka një agjendë specifike për këtë, apo një arsye për mos ta bërë? I know that this issue is very important for your region and for your country. E di që kjo çështje është e rëndësishme për vendin tuaj. But I think I cannot give you any specific comments on that because this issue is in full competence of Ukrainian Ministry of Foreign Affairs and Ukrainian administration of the president. Por nuk mund t'i japi përgjigje për këtë sepse kjo është një çështje që i takon Ministrisë Jashtme të Ukrainës dhe administratës së presidentit të Ukrainës. Por ju si parlamentar i atij shteti, a mendoni se duhet bërë diçka e tillë? Look, we have a huge list of priorities. I understand the importance of this question for you. But for us, for the members of Ukrainian parliament,
The priority is to survive. Now we are fighting for surviving of Ukrainian people on our land. That's priority number one, and we spending 24 hours per day just for this topic. E kuptoj që kjo çështje e rëndësishme për ju, por ne kemi disa prioritete dhe prioriteti i parë për ne tashmë është të mbijetojmë në tokën tonë. Dhe ne i po i dedikojmë kësaj për 21 orë në ditë. Mr. Osatshuk, thank you very much for being here. Faleminderit që ishit me ne. Thank you for having me here. Thank you for your questions. Faleminderit të ftesën. Faleminderit dhe të Tysonit Frashëri për përkthimin. Do të ecim më tej sepse një ndër mesazhet kryesore të partnerëve evropian dhe amerikan ndaj vendit tonë në përgjithësi, ndaj vendeve me demokraci të dobët është forcimi i shoqërisë civile. Parat nuk mungojnë dhe sot Shqipëria numëron afro 5400 organizata jo fitimprurse, por masiviteti nuk tregon gjithmonë cilësi dhe shoqëri të fortë. Pjesa më e madhe e shoqata ndjekur nga fondacionet e qendrat, për çdo 500 shqiptar ka tashmë një organizatë jo fitimprurse. Me qëllimin kryesor të mbrojtjes së të drejtave të individëve, biznesi i OJF-ve ka marrë hovë si kur më parë. Në total në vend numërohen 5389 të tilla. Është një vend favorizues të themi për këto lloj veprimtarish që lidhet me të drejtën e ushtrimit veprimtarisë tregtare të OJF-ve. Dhe në këtë aspekt patjetër që është një vend favorizues. Të dhënat tregojnë se vetëm në 3 vitet e fundit janë krijuar 402 organizata të reja jo fitimprurse. Në Parim, numri edhe i lartë edhe krijimi organizatave të reja është një lajm pozitiv, po themi, për zhvillimin e shoqërisë civile, por edhe për impaktin që ajo mund të ketë në zhvillimet demokratike. Çështja është sa të qëndrueshme këto organizata janë, nga pikpamja financiare, burimeve njerëzore, sa të lidhura janë me komunitetin. Në gati 5400 organizatat jo fitimprurse punojnë më pak se 9000 individ, që megjithëse në rritje tregon për një raport të ngushtë mes subjekteve të regjistruara dhe personave kontribues. Mungesa e një institucioni të posaçëm për mbikëqyrjen e OJF-ve bën të mundur edhe në një farë mënyrë krijimin e një mos rakordimi midis rengimit të performancës së tyre. Për shkak edhe të statusit ligjor, organizatat jo fitimprurse në vend kontrollohen pak. Gjatë gjithë vitit të shkuar, administrata tatimore kreu vetëm 13 kontrole në këto etnitete. Në vitin 2019, Manival ngriti shqetësimin se organizatat jo fitimprurse mbartnin rrezik të lartë të pastrimit të parave. Nëse fusim të organizata shoqërisë civile dhe organizatat fetare ose të bamirësisë, aty ka një risk më të madh për shkak të lidhjeve që mund të kenë me organizatat e tyre mëm ose me vendet që financojnë zakonisht në këtë mënyrë. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se pjesa më e madhe e OJF-ve në vend, mbi 62%, janë të përqendruara në kryeqytet, ndjekur nga Shkodra, Durrësi, Elbasani dhe Fieri. Papunësia tek të rinjtë është në nivelin më të lartë që prej vitit 2021. Ky titull lajmi vjen i rënd në veshin e gjithkujt duke pasur parasysh që të rinjtë po largohen nga vendi, por këtë tregojnë të dhënat e Instat. A është ky një tregues i keq për të ardhmen? Dhe si mund t'i kthejmë të rinjtë dhe të rejat në tregun e punës, madje cilat janë fushat që përqendrohen dhe preferohen më tepër? I diskutojmë të gjitha këto në vijim me ekspertin e punësimit, zotin Fation Dragoshi. Faleminderit zotin Dragoshi që jeni me ne. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Konkretisht, sa shqetësues është kjo përqindje e lartë e papunësisë ndër të rinjtë? Se duhet ta theksojmë dhe këtë fash. Po. Tani, meqense po flasim për të rinjtë, duhet ta themi fillimisht që në Shqipëri ne masim pak ndryshe nga vendet e Evropës. Papunësinë mes të rinjve, sepse mosha që ne analizojmë është 15-29, ndërkohë që në vendet e Bashkimit Evropian është 15-24. Tani ky është një vendim që Instati shumë vite më përpara për arsye shumë pragmatiste e ka marrë një vendim tillë dhe nuk është krejt kollaj po themi të ndryshosh mënyrën se si e mat, po nuk është saktësisht papunësia rinore që ne po flasim nëse ti futet edhe grup moshën 25-29. Megjithatë, të shohim të dhëna që kemi.
Papunësia rinore është problem shumë i madh. Në krizën e vitit 2008, besoj ju kujtohet se sa me alarme trajtonin çështjen vendet e ndryshme të Bashkimit Evropian, që Greqia, Spanja, Portugalia kishin një normë kaq të lartë papunësisë rinore, dhe ajo kthehet në një farë oguri pastaj se si do të zhvillohet, si projektohet zhvillimi ekonomik i një vendi në momentin që ti ke një numër kaq të lartë papunësie mes të rinjve. Në një kështu definicion shkencor shumë të shpejt, janë 5-6 elementet kryesorë që indikojnë zhvillimin e shoqërisë dhe ekonomisë në një vendi. Elementi i parë është impakti ekonomik. Kemi një numër të konsiderueshëm shumë të rinjsh, të cilët nuk punojnë, nuk gjenerojnë të ardhurë, nuk kontribuojnë në ekonomi, problem serioz. Humbja e aftësive, janë të rinjtë të cilët, po themi, janë shkolluar, nuk po punojnë dhe ato aftësi që ata kanë me kalimin e viteve bëhen të pa nevojshme më dhe ata nuk janë duke u zhvilluar vazhdimisht. Një element tjetër është impakti social dhe kalimi, po themi, nga një shtres sociale në një tjetër. Përveç se punës, shumica e rinjve që vinë nga shtresat nevojë, çfarë mundësie tjetër kanë, po themi, për ta kapërcyer atë hendekun. Një tjetër element është humbja e potencialit për të ardhurat larta. Një njeri i cili ku di në moshën 20 dhe 25 është herë me punë, herë pa punë, pa gjeneruar të ardhurat mira, sikur përcaktohet që do jetë në atë grup të gjenerimit të ardhurave. Element tjetër pastaj sigurisht është pabarazia dhe shqetësimi më i madh që mendoj ka Shqipëria në këtë moment është kontributi tek skema e pensioneve. Duke mos punuar dhe kontribuar të rinjt, ne do duhet gjithë si taksa pagues pastaj të vazhdojmë ta mbushim atë thesin, po themi që do duhet të paguajmë prindrit tanë në pension, sepse nuk po balancohen. Megjithatë, un kam një duhet të provokoj pak një mendim dhe them, a kemi vërtet problem? Nëse i referohemi thënjes që problemi ekziston vetëm kur dikush e ndjen se ka një problem, atëherë unë do doja që të marrim në analizë shumë shpejt tre aktorët kryesorë në këtë problem, që janë të rinj, që nuk po punojnë dhe familja e tyre, konteksti kulturor është shumë i rëndësishëm, institucionet e arsimit që i shkollojnë këta tre për të futur në tregun e punës dhe për të kontribuar atje, dhe kompanitë që i marrin ose jo këta tre në punë. Tash nëse marrin grupin e parë, mund rezulton që në Shqipëri të rinjt nuk e kanë problem që të mos punojnë. Ishi jon papunësia. Po, nuk kanë asnjë lloj presioni nga askush. Shumë njerëz me të cilët diskutoj në momentin e parë që i ballafaqoj me moshën për të cilën ne diskutojmë për papunësinë rinore, nuk arrin të besojnë vesh në 10 sekonda që prit se ne po flasim për 15 vjeç e sipër. Sa fëmijë 15-16 vjeçar në familjen tënde të zgjeruar, ke ti që punojnë? Shumë pak. Unë kam as pak, po themi, në një megisht numrohet dhe këtë tregohet edhe kështu si, edhe i qikë si problem. Qajnë këta prinder që i qojnë fëmit për të punu. Dhe kur themi mosha 15-16 vjeqare, po themi për punë part-time, adhe, punë sezonale, me pak orë gjatë ditës. Me gjitha të ne, tek ne mungon kultura e punës. Quhet tur për një familje që përfundon në atë pikë që ta qojë fëmijën në punë. Tani, në qovë se 15, 16, 17, 18 jemi të gjimnazi këtu, këta asë nuk pretendon kush që të punojnë, a i numri nuk është qudi fare që ka shku 22%. Unë mendoj që ajo do tjetë shumë e lartë në qovë se ne heqim grupë moshë 25-29. Tani, vim një moment të momenti pas gjimnazit. I ka që të gjithë zoti pesh duhet me shku si fillim në gjimnaz, dhe në arsim profesional shkojnë vetëm 17%, ku nëse do e në arsim profesional edhe do punojnë, do bëjnë praktikë profesionale, po të nëmi në kompanirë, por shkojnë gjithë gjimnaz. Dhe gjimnazi është një rrugëtim akademik për studiuar, dhe ti duhet pak në një 4-5 orë të tjera të mire në shpinë, që ose do me ndalë zëndësi mire, duhet me shku në shpinë dhe me studiu, me memorizu sa më shumë gjëra. Këtu vetëm kërkim shkencor dhe analizë nuk ka, po gjithë e kanë fiksim me u bo gjimnazist. Me gjitha të mbaron gjimnazi, shkojnë në universitet. Të gjithë i këshilojnë këta universitarë, jo, bëj edhe një master. Po mu se bëj master profesional, bëj e shkencor. Dhe ti bësh e 24 vjeqë, kur ke marru shkollën dhe pastaj fillon të shohësh për punën të ndët parë. Po puna e parë, 24 vjeqë, masi e masterizu, ti nuk pranon fare do punët modeste, mediokre, quajmë se si quajmë, të cilat nuk janë shumë dinjitoze për shkollimin tënd dhe nuk është se detyrimisht paguajnë shumë sepse janë punë fillestare. Pra në këtë sens, shoqëria unë mendoj që ka shumë pak presion. Presioni kryesisht ndihet te grup mosha 23 dhe 25. Thash me tjerë nuk do merrem se nuk mendoj që është korrekte profesionalisht merrem atë grup moshë. Tani elementi i dytë institucionet arsimore.
Institucionet arsimore po të marrë një herë shkollat nëndjeçare. Gjatë shkollës nëndjeçare të gjithë orientohen, ulzohen, këshillohen. Miqësisht, ku dim se për çdo arsye ti duhet shkosh në gjimnaz, që ti kesh rrugët e hapura. A thua se arsimi profesional nuk ti marr rrugët e hapura? Të hapura të shkyrat i mban, po kush ka ngel fiksimin shoqërisë tonë? Dhe kur vjen puna me marrë gjimnazin, të gjithë duhet me shkuar në universitet. Dhe universitetin përgjithsisht e zgjedhin jo të shkencave të aplikuara, por ku dim juristi, ekonomisti etj etj. Vetëm vitin e kaluar filloi teknologjia e informacionit dhe komunikimit me dal në vendin e parë, se deri atëherë kishim këto shkencat akademike. Tani, në qofë se... Me gjaket dhe kravat. Po, dhe problemi është, gjithë me gjaket dhe kravat, që o burat shërbejmë kafe të kthesa alajgjës pastaj, se s'ka kjo ekonomi, nuk është se po ka këtë profil pune. Të tilë në ekonomi mund kesh vetëm në Luxemburg ose në i tjetër, që ka kaj shumë vënde pune në sistemin bankar, sa ata, jo vetëm vetë që i fusin, po du të me marrë nga komshitë, se si del hesapin ndryshe. Po këtu, ne nuk kemi këtë model ekonomik. Pra, edhe ata që i këshirojnë njerëzit për rrugtimin e tyre të arsimit, ja fusin kot, jo edhe nëse janë profesionistë dhe nuk din çfarë bëjnë, por ka një background kulturor që thonë hajtë se duhet kështu. Vim tek universiteti, çfarë po bën universiteti? Për mua, asë një gjë serioze në kuptimin e dialogu dhe bashkëpunimit me kompanit për të shqyrtuar kurikulat në konceptimin e tyre dhe në implementimin e tyre. Merë me shumë nxënës universitarë dhe me shumë universitete dhe nuk ka asë një përpjekjet sinqertë për të quar në zëndësit dhe internshipe, për të dialoguar me kompanit, qoftë dhe ato që kenë atë lagjën tënde, ore çfarë janë nevojat dhe kurikulat edhe për programet profesionale që shkruajnë, këto të niveleve 5, pra para universitar, janë një shkurtim i programeve bachelor nga 3 vjet në 2 vjet, po është muhabet tavolinë kjo. Dhe nuk ka askur kush faj pastaj që ky i riu, që po shkollohet në universitetet shqiptare, të cilat rankojnë shumë keq, pra edhe për zhvillim kualifikimi akademik nuk të ndihmojnë, për këto të tjerat as nuk e kanë plan do të ndihmojnë dhe s'ta kanë premtuar që do të ndihmojnë në fakt, për të ndihmuar që ti të fitosh kompetenca teknike për të futur në punë. Dhe këto janë në një situatë që nuk din çfarë bëjnë në momentin që marrojnë bachelor. Kur vjen puna më balla faqiu me tregun e punës, as nuk din si të kërkojnë punë dhe joshën nga pedagogët, futi i masë. Po edhe shkencor, jo profesional. Tani, vimi çikte, pra edhe unë duhet të them që shoqëria jo, universiteti jo, tani po kthehemi çik si punëdhënës edhe kompanitë. Kompanitë nuk duket se kanë problem që të rinjt nuk po punojnë, sepse po të kishin problem, do kishin fillu me ajustu mënyrën se si ata rekrutojnë dhe menaxhojnë stafet e tyre. Çfarë do të thotë kjo? Që ose ti vërtet ke nevojë për të rinjt, duhet kuptosh që duhet të organizosh punën që të kesh pozicione part-time. Duhet të kesh proces e rekrutimi dhe menaxhimi stafësh për punë sezonale. Duhet të përgatitesh me idenë që të rinjt në përbot, jo vetëm Shqipëri, nuk rrinë gjatë në vendin e punës. Ata kalojnë nga një punë te tjetra, sikur edhe klubet tani, shkojnë nga një lokalitet tjetri. Pyetje, sa kompani investohen për ta bërë këtë gjë? Shumë pak e as pak, le të themi. Tani tre aktorët kryesor nuk duhet të kanë problem. I vetmi që ka problem kur realisht është shoqëria në tërësi, por është kaq abstrakte e gjitha, dhe askush nuk merr përsipër për ta zgjidhur këtë problem se nuk di ku ta kapësh më përpara. Dhe e njëjta histori se duket sikur Shqipëria është në një problem shumë i madh. Është krejtë ngjashme në vende të tjera që rreken por nuk ja dalin të ndihmojnë shoqërinë, ekonominë dhe kompanitë për të përmirësuar të gjithë këtë marrëdhënie. Kështu është Ballkani Perëndimor, po kështu është historia në shumë vende në zhvillim dhe ekonomitë po themi të cilat nuk ja dalin që të kenë sukses, janë këto që nuk arrin të maksimizojnë potencialin e të rinjve në tregun e punës. Thënë këtë duket sikur çdo gjë po e bëjmë keq, por ne vim pas një trimestri që të themi të drejtën është bërje hon, që kemi pasur një sukses, një boom turistësh të huaj, që mund të gjenin të implikuar në sistemin e hotelëri turizmi të paktën, shumë këngë nga këta të rinj, sepse këto mosha mere, respektivisht, se nuk reflektohet diçka e tillë. Besoj që janë dy elementë që duhet të konsiderojmë këtu. E para është njëherë strukturore, po themi nuk ka një shpërndarje gjeografike të mirë të lokacionit të biznesit të turizmit,
Pra bregdeti shqiptar nuk janë vend banimet shqiptare. Ne kemi jetuar në breg, po kemi jetuar çik larg bregut. Sepse kishin frikë nga përmbytje. Po, pa dikur nga përmbytje, pastaj ku një armiku imagjinar, hajde gje, merr një moment Shkodrën. Shkodra ka se di se sa kilometra, për ka një orë e gjysmë me Shkuden Velipoj, po themi gjatë sezonit verës, dhe gjatë dimrit nuk ka shanse që të shkosh, edhe ajo duket sikur paralizohet komplet, pastaj si një zonë turistike me potencial gjithë vjetor. Ose me qenë se jemi të Shkodra, shif për një moment të Shirokën, ajo është si e shkëputur nga qyteti, ose bregdeti në rivjerën shqiptare. Pra, të rinjt nuk jetojnë aty ku janë vendet e punës në hoteleri dhe në turizëm. E dyta, që mendoj, është shumë rëndësishme dhe kjo ndryshon shumë shpejt, sepse është çështje që vërtet funksionon me fushat, është që shqiptarët nuk e kanë akoma për kulturë që të rinë duhet bëjnë punë vere. Pra, gjimnazistët gjatë pushimeve të verës duhet të punojnë, duhet gjenerojnë ca të ardhura, duhet t'i vinë në ndihmë kompanive dhe t'i shërbejnë këtyre klientëve. Zoti Dragoshi, mos ndoshta duhet ta shohim e përmendët pak rolin e punëdhënësit, por a ka punëdhënës që i marrin në punë këta të rinj për një kohë aq të shkurtër? A ka punëdhënës që janë të predispozuar të japim punë të rinjve nga 3 orë, sepse kjo do thotë edhe një shtim pune për ata, minimumi për logjistik, për menaxhimin e orarëve? Tani asnjë ndryshim nuk ndodh, po nuk ka nevojë vërtet. Dhe ne e pamë rastin e pandemisë se si e gjithë bota u deshmu për shtat me çështjen e edukimit, po themi në distancë apo kudim me punën e kështu me radhë. Kështu që në gjykimin tim kjo do të ndryshojë kryesisht në momentin kur kompanitë do ta ndjejnë të nevojshme. Dhe po të shohësh këto operacionet e vogla të shërbimeve turistike në bregdet, këto kështu e zgjidhin. Kanë 3-4 stafe bazë që i mbajnë gjatë gjithë kohës dhe janë 3-4 muaj. Kjo asa ta përgjigje në fundit, sepse kërkojnë shumë kushte. Por pastaj e mbulojnë, po themi, me këta të rinj që janë tranzitor shumë këta. Dhe ka një farë rregullimi në këtë industri akoma, që s'do vazhdoj shumë gjatë besoj, që është mes kryeqytetit, mes Tiranës edhe bregdetit. Pra bëhet një farë marrëveshje, 3 muaj verës do i marr andej, pastaj jeni këtu. Mirë, po dhe kjo nuk është zgjidhje e qëndrueshme. Kompanitë do të fillojnë ta përshtasin, po themi, por këtë duhet ta japin si model kompanitë mëdha. Dhe kompanitë mëdha kanë filluar këtë tendencën e internshipeve kështu me radhë, por ka një mungesë të kulturës në shoqëri që dikush të kërkojë të aplikojë për një internship, të shkoj 3-4 orë, djali mamës, aman, ne kemi akoma 30 vjeçar çuna që i la mama rrobat dhe i thot hajde se të kam ngrohtë supën. Do të thënë është vërtet shqetësuese për kompanitë, por nuk është fare shqetësuese për shoqërinë të rësi. Pse? Ne dëgjojmë që Gjermania ka, po themi në këtë moment, një farë krize ekonomike. Kjo është krahasuar me vitin e kaluar, por ne si shqiptarë kur shohim ku ka krizë Gjermania, se ata janë shumë mirë. Edhe ne, duke qenë se të rinjt sot edhe gjithmonë më përpara, nuk kena pritje që të gjenerosh në të ardhurat të mëdha. Modelin ekonomik si familje e kena ndërtuar mbi premisën që hajde desa të jetë 20 vjeç nuk do na sjell ndonjë gjë, vetëm mos na sjell sherrë, është edhe kjo fjalë pastaj. Kështu që nuk kanë ai presion social të madh që të rinë të dalin punë. Shumica jetojnë me prindrit, nuk është se kanë qira për të pagu, e marrin një çiklet dhe vazhdon kjo gjëja për inerci pak. Zoti Dragoshi, meqense përmendet presioni social, a bëj gabim kur them që ndoshta thelbi i gjithë këtyre problemeve fillon nga prindërimi, sa të mirë jemi të prindërojmë, të rrisim një fëmijë me përgjegjësi, ta nxjerrim në tregun e punës, mos na vi keq se është djali i mamit, mos t'ia bëjmë gjërat gati por ta çojmë tej, apo na pëlqen të shihnim atë modelin italian, se sot e shohim ata janë akoma dhe më rënd se sa ne, që deri 45 vjeç vazhdon në njëjtë avaz. Për mendimin tim, prindërimi është thelbi i zgjidhjes në thojzat të këtij problemi. Dhe është vërtet problem. Pra unë ngacmova në fillim të diskutimit duke thënë që nuk është një problem sepse njerëzit duket sikur nuk e trajtojnë si tillë. Por efektet që ka në vazhdimsi në jetë për një tri i cili fillon gjeneroj për herë të parë të ardhura 24-25 vjeç, kjo është e tmerrshme. Në Zvicër, në Gjermani, në Holland e poshtë e lartë, 25 vjeçar ka 10 vite eksperiencë pune. Dhe ata studiojnë gjatë gjithë jetës, në? Nuk është e thënë që puna është o punon o s'punon. Ti edhe duke punu dhe duke studiu dhe duke marrë kudion periudat në ndërmjetme për të theluar në studime apo për të dalë për të eksploru botën a kudion se çfarë. Por në qoftë se ne si shoqëri do të kemi këtë tendencën që nuk punohet për dy pare, nuk fillohet puna shumë i ri, mos punohet atje ku është puna e vështirë, atëherë
ne nuk do të jemi duke u përgjigjur potencialit të zhvillimit ekonomik që po tregon sot realiteti shqiptar. Do të thënë, ne flasim për papunësime mes të rinjve në një moment kur ti ke rritje ekonomike. Është një nonsens i madh. Kompanit kanë kaq shumë vende vakante dhe të rinjt nuk punojnë. Pra këto janë nonsense, nuk është se ekonomia nuk po i përgjigjet dëshirës së ekonomisë shqiptare dhe shoqërisë shqiptare dhe të rinjve për të punuar dhe s'po krijon dot vende pune. Në fakt ekonomia është e avancuar sot kërshi shoqërisë shqiptare. Turizmi kryesisht, por jo vetëm, po potenciali ekonomik është shumë më i madh se sa dëshira e të rinjve për të kontribuar këtu. Dëshira e të rinjve nuk ka për të ardhur vetë. Ajo duhet të presohet nga shoqëria, kryesisht nga prindrit. Nuk duhet të jetë turp që një 16 vjeçar, 18 vjeçar, 20 vjeçar është duke punuar. Përkundrazi, duhet të jetë turp për familjen. Në qoftë se një fëmijë mësohet që jo, derisa ti je 20 saati, do të marrë mama ose baba. Zoti Dragoçi, më mbetet të them ishte kënaqësi që ju kisha këtu. Shumë faleminderit. Kjo mbetet për një pjesë të dytë për të vazhduar të njëjtën temë, por në një tjetër qasje. Faleminderit edhe një. Faleminderit ju. Veç nem dhe jo na. Kështu përshkruhet sjellja e Serbisë ndaj Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara për dialogun me Kosovën. E bën publike vetë qeveria që i nështrohet zgjedhjeve nesër, ku nëpërmjet një qendrimi zyrtar konfirmon se nuk e ka ndërmend të zbatoj pjesë të marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të raporteve me Kosovën, thënë ndryshe, nuk pranon ta njohë pavarësinë e saj, as de facto dhe as de jure. A ndryshon gjë apo jemi në të njëjtin labirint mashtrimesh e lojrasht Aleksandar Vučić? Çfarë duhet të bëjë Albin Kurti, i cili nuk është shfaqur në media, të jap një përgjigje për asociacionin? E diskutojmë në vijim, teksa mirëpres në bisedë. Donjeta Demollin, antare kryesisë së Partisë Socialdemokrate në Prishtinë. Faleminderit zonja Demolli që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Natyrshëm pyes, po tani, deri kur do jetë Kosova prej rrengjeve serbe? Po pra që kosa ne zhvidhim qasin të gabuar në dialog, pra që kosa ne pranoj një kërnis të gabuar të dialogut, ne do të vazhdojmë të kemi këtë status quo të problemeve me fshinjin tonë Serbinë. Kosova e ka pranuar tashmë një kërnis të cilë ne në vazhdimësi e kemi kritikuar, një kërnis që në qendër të saj nuk e ka njohjen në mes dy shteteve, nuk e ka kompromisin kryesore dhe daljen nga kjo situatë e vazhdueshme e krizave, por e ka pranuar një kërnis të dialogut ku në qendër ka asociacionin. Dhe që kështu ne do të vazhdojmë të kemi probleme të cilat i kemi pasur deri sot, do të vazhdojmë me këtë kokësarje politike për deri sa preokupimi kryesor i liderve apo më saktësisht i liderit të Kosovës është preokupimi në raport me masat, me patriotizmin folklorik, i cili synimin kryesor ka rritjen e mbështetjes popullore. Është mëse e qartë tani më që shkëmbimi i territoreve është zgjidhja e përfundimtare dhe zgjidhja e cila do t'i jep kohje këtij dialogu, mirë po kjo po shtyhet për benefit të liderve popullore të cilët e kërkojnë tensionin, e kërkojnë këtë lloj marrëdhënie në mënyrë që të mos orientohen ka zhvillimi ekonomik, ka mirëshenja e qytetarëve dhe kjo është domethënë totalisht e papranueshme nga ana jonë, sepse vetëm po e prolongon problemin, me po nuk po shohim ndonjë zgjidhje të mirëfillt ende. Zonja Demolli, vërtet mendoni se shkëmbimi territoreve mbetet zgjidhja më e mirë duke pasur parasysh edhe vendimin e gjykatës kushtetuese për asociacionin? Ne besojmë që problemi me Serbinë është problem politik. Problemi me Serbinë duhet të zgjidhet nëpërmjet liderëve politik. Ne kemi parë një kohë më parë, kemi parë një vullnet të Serbisë për të diskutuar, për ta vënë në tavolinë çështjen e shkëmbimit të territoreve, mirë po kjo u kundërshtua pikërisht nga kryeministri i sotëm. E kemi parë edhe një vullnet të nga bashkia ndërkombëtare, më saktësisht nga zoti Escobar, i cili në fillim të negociatave tha ushtresh që ata mund të pranojnë çfarë do zgjidhje e cila do të pranohe nga të dy palët, dhe kjo u injorua totalisht. Dhe ne besojmë që në këtë mënyrë destinacioni do të mbetet shkëmbimi i territoreve,
sepse edhe ndonëse disa pretendojnë që kjo nuk është zgjidhje bashkohore, mirë po problemi, kur problemi nuk është bashkohor, atëherë ne du të bëjmë një intervenim, një prerje momentale në mënyrë që të synojmë dhe të orientuemi ka marrëdhëniet mira fëqinësore dhe nga ka kështu pajtimi mes dy vendeve. Në mënyrë që popujt e këtyre vendeve mos humbin kohë, mos humbin gjenerata të tëra njerëzish të rinj, të cilët nuk shohin perspektivë dhe motivin kryesor kanë largimin nga vendi, siç është duke ndodhur tashmë në Kosovë. Por shkëmbimi territoreve mendoni se skenari që do përqafonte dhe Aleksandar Vučić duke pasur parasysh të gjithë lojën politike që kanë ndjekur gjatë këtyre viteve e duke mos harruar faktin që Kosova mbetet thembra e Akilit, për atë i gjithë territori i saj është i dëshirueshëm. Ne jemi të vendishëm që liderët populist në Balkan dëshirojnë të prolongojnë edhe të zhvasin situata të tila konflikti, krizash. Mirë po, bulleti qytetarëve do të jetë ai i cili e bën presion drejt qeverisë për mes partive politike, opozitare, për mes medjave dhe në mënyra të ndryshme, në mënyrë që ne të kërkojmë nga qeveritë e të dy anëve, sepse nuk besoj që qytetarëve të asë njërës anë të kufirit i konvenon që të vazhdojt kjo status quo dhe kjo situatë krizash. Unë mund të referohem qasjes së kryeministrit të Serbisë Vučić që e kishte paraca viteve, i cili ishte i gatshëm të diskutonte dhe kjo nëse ndodhë që të diskutohet shkëmbimi i territoreve, atë kjo do të ishte zgjidhja përfundimtare. Dhe jo, do të thotë zgjidhje të vogla, apo intervenime të vogla, e të cilat në fund e bojnë problemin mes dy popujve gjallë, që do të thotë që është degradim në mes marrëdhënieve të dy popujve, e sidomos serbëve dhe shqiptarëve që jetojnë në Kosovë, do të thotë degradim i mirëqenjes së qytetarëve të Kosovës, të cilët tani më e shumë vite temën kyçe, të cilën e kanë në debate publike, është tema e marrëdhënieve me Serbinë dhe po anashkaluohet tema vitale, siç është gjendja e shëndetësisë, siç është gjendja me arsimin që nuk ka lëvizur asgjë për shumë vite dhe të paktën qytetarët kanë shpresuar që me këtë qeveri e cila ka paraqitur veten si qeveri e shpresës do të ndryshojë situata, mirë po nuk kemi parë ndonjë lëvizje në atë drejtim. Ne do të kemi asociacionin të formuar shumë shpejt, sepse presioni i bashkisë ndërkombëtare ndaj kryeministrit Kurti është që ta formojë asociacionin të cilin ai ka planuar dhe vetë që e ka planuar, dhe që tani më kam betur vetëm aspekte teknike të kësaj bashkësie. Bitë gjitha kam betur edhe marveshja me Aleksandar Vučić që duket se nuk heq dorë nga qëndrimet e ti të lëkundshme, por shkëmbimin e territoreve, keni diskutuar ju me partit e tjera opozitare në vend? A keni gjetur përkrahje për këtë për të bërë më shumë presion qeveris që të shkojë drejt atij kursi? Partitë opozitare, parlamentare janë futur në një gjumë të thellë politik, nuk janë fare aktive për shkak se e kanë internalizuar diskursin, hegemoninë e diskursit të Kurtit, të cili sulmon ato dhe u vë fajt për gjithçka që ka ndodhur në vitet e kaluara, edhe pse ato e kanë reformuar leadershipin, ato vazhdojnë ta ndjejnë veten fajtore për të kaluarën e qeverisës së Kosovës dhe thuajse nuk ka ndonjë iniciativë që vjen nga ana e tyre për të ndryshuar qoftë në nivelin makro, qoftë në nivelin e problemeve të brendshme, ato janë domthonë duke vetëm duke vrojtu dhe duke observu që lënë të në kuptoj që ato po e mbështesin Kurtin në manovrat e tij, me idejnë se ajtë do të dëshmoj vetën një ditë, mirë po problemi këtu është se koha po kalon dhe qytetarët janë duke u zhgënyer dhe duke është rrit në mas të madhë mëzbesimi qytetarëve ndaj përfaqësuesve të tyre politik. Përgjigja ime për pyetjen tuaj është nuk ka ndonjë bullet nga ana e partive tjera përveç bëllëvizjes për bashkim
të cilat do të mbështesnin dhe do të kërkonin llogaridhënie nga qeveria, mirëpo nuk ka vullnet as për kërkimin e transparencës në lidhje me procesin, nuk ka vullnet as për kundërshtimin e projekteve të dëmshme të qeverisë, të ligjeve të cilat janë antikushtetuese, të drejtësisë, e cila po të tenton të kapet nga kurti, domthonë në vazhdimësi ka probleme të mbrojtshme. Po i kemi parti parlamentare të cilat kanë vendosur të abstenojnë në politikë, të abstenojnë në detyrën e tyre për të përfaqësuar vullnetin e shtetëtorëve të Kosovës. Ai bën kjo tërthorazi edhe partitë e tjera bashkëqeverisës me kurtin dhe vetvendosjen? Në mas të madhe po. Përveç që faktin që ato nuk kanë poste ministrore, nuk ka pas ndonjë, si më thënë, intervenim serios opozitar nga ona e tyre që të ndalojnë projektet të zaktuara, ligjet të zaktuara, të ndalojnë fushatën denigruese që kurti po e udhëheq ndaj gjykatave dhe ndaj medjave, sidomos sot e patëm një deklaratë të kurtit i cili u kërkoi aktivistëve të tij që të shmangin mediat dhe i sulmoi media duke thënë që ato nuk po transmetojnë vendimet e qeverisë dhe u kërkoi aktivistëve që të shmangin ndërmjetësimin e medjave dhe të kontaktojnë direkt me qytetarin duke ua thënë zyrtarisht, duke ja përcjellë qytetarit zyrtarisht dhe linje zyrtare të veprimeve apo zhvillimeve qeveritare, që kjo është totalisht e papranueshme në demokraci. Mediat e luajnë rolin e transmetimit të lajmit, mediat e luajnë rolin e informimit të masës, mirëpo një kryeministër pa opozitë të fuqishme parlamentare mund të edhe ta sulmoj media, mund ta sulmoj edhe gjykatat dhe kjo është gjendja aktuale në vend. Zonja Demolli, ishte kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit juve. Do të shkëputemi vetëm për pak, pastaj rikthehemi me pjesën e tretë. Qëndroni me ne. E bukura e festave vjen magjishëm në çdo vatër nga Digital. Me të gjitha ligat Oscar të futbollit dhe eventet më të jashtëzakonshme sportive. Abonohu në paketën premium për vetëm 24.900 lekë dhe përfito spektaklin më të shumëpritur të vitit, Big Brother VIP Falas. Ekskluzivisht në Digital. Këtë dhjetor, Eja dhe festome ne në Top Tani, një vend magjik. Ku fëmijët përhumben në botën e tyre të përallave, ku nuk mungojnë surprizat dhe ku secili është i lirë të eksplorojë. Një vend ku aventura ndërthuret me emocionet dhe çdo cep është i mbushur me festa e dhurata. Bashkohu me ne në këtë udhtim të mrekullueshëm dhe përjetoni eksperiencën magjike. Gëzuar festat nga Top Tani. Pasuria më e madhe që ka njeriu është shëndeti. Për të kuptuar shëndetin ton, na duhen këshillat e duhura. Ne do të vim në shtëpi tuaj përmes një program të veçantë. Shqetësimet, dhimbjet, kurat dhe trajtimet e duhura. Ne do të zgjedhim mjekët më të mirë. Një program kushtuar mirëqenies dhe një jetë më të shëndetshme. Ne besojmë se shëndeti është mbi të gjitha. Çdo të shtunë në 18:15. Diagnozë nga Freskida Miloti. Kulisat tuaja aperta, të aleancave dhe ngratave. Ka nisur telenovela e radhës për demokratët dhe për Partinë Demokratike. Po të nxjerr në shesh të vërtetën. Janë 47 deputet që bashk nuk kanë asnjë grup parlamentar. Ky është samit i katërt i cili do të zhvillohet që nga nisja e këtij agresioni. Scholz ja shpëtoi ditën në një farë mënyrë Ramës. Tirana është një qytet që shikon vetëm nga Europa, por parat shkojnë në Serbi. Kemi hedhur këngë dhe valle, tani duhet të tregojmë se çfarë rezultatesh do të kemi. You have to be Germany to not be told what to do. Oh, I strongly object. Thank you.
filluar në orar rezultatit procesit votimit. Zoti Rama ka hyrë në qendrën e votimit për të votuar. Kutitë para të hapura. Pak minuta në këtë ditë të pazakon zgjedhjesh. Kjo ndarje e përçau tërësisht koalicionin e djath. Të ruhemi nga rola e fortë e një fitore e si kjo. Bashkia do drejtohet nga zoti Beleri. Bie Shkodra në thonjza Rimeret Kavaja. Dhe Benet Vesin të shpalli fitoren. Në ngjarjet më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Dita jonë, me mua Drini Zeshan. Dhe në mua Ulona Mingën. Çdo mëngjes, duke nisur nga ora 7, me Drini Zesho dhe Ulona Minga, Dita jonë, në A2 CNN. Jemi në brendësi të kampit Al-Hol. Në ka shqiptar, shqiptar. Qyteza e Qasivjarit ndodhet mes dy zjarëve. Jemi zhvendosur në një automjet policie në Gajakil. Nga Malatia, Turqi, cilve natyra i ka dhënë në provë. Grupi terrorist në Banjs të Mitrovicës. Ndodhemi në pikën më të afërt që mund të ndodhet një televizion me rripin e gazës. Dhe ky është alarmi. Mund t'i shihni. Sa po ka ndodhur një shpërthim në pallatin ngjitur. Jemi shumë pranë. Ju flas nga kufiri me rripin e gazës. Unë jam Jul Kasapi dhe ky është A2 CNN. Mirë se vini në pjesën e tretë të programit ku kemi rezervuar hapësirë respektive për luftën, por edhe për festën. E nisim më mirë me lajmet e këqija, pasi protesta masive shpërthyer në Izrael kur ushtria vrau gabimisht 3 pengje izraelite në Gaza duke i konsideruar ata një kërcënim. Qytetarët dolën në Tel Aviv për të kërkuar qeverisë të bëjë më shumë për lirimin e pengjeve. Qindra protestues u mblodhën në Tel Aviv, pas lajmit se forcët e mbrojtjes të Izraelit kishin vrarë gabimisht tre burra që po mbaheshin peng në Gaza. Manifestuesit mbanin pankarta dhe qirin, ndërsa marshuan drejt një baze ushtarake në Tel Aviv dhe i bën thirrje qeverisë izraelite të negociojë një marrëveshje për lirimin e pengjeve të mbetura të kapura nga Hamasi më 7 tetor. Jotam Haim, Samer Talalka dhe Alon Shamridz u qelluan pasi u identifikuan gabimisht si një kërcënim gjatë ofensivës së vazhdueshme toksore të ushtrisë izraelite në Gazën Veriore. Kryeministri Benjamin Netanyahu i përshkroi vdekjet si një tragjedi të rëndë. Ofensiva izraelite ka vazhduar në Gaza, ndërsa raportohen sulme të shumta ajrore në orët e fundit. Dhjetra palestinezë u vranë dhe u plagosën në bombardimet izraelite. Në Europë mund të ketë një takim me skreu të Mosadit dhe kryeministrit dhe ministrit të jashtëm të Katarit. Synimi është që të arrihet një marrëveshje re për lirimin e pengjeve izraelite. Sirenat e alarmit ranë në Izraelin Verior për shkak të një sulmi nga Libani. Sakaq, ambasadori i Izraelit në Moskë thotë se vendi i tij është gati për një luftë të gjatë. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin ka urdhëruar aeroplan mbajtësen Gerald Ford dhe kryqëzorin Normandi që të qëndrojnë në mesdhe për shumë javë të tjera, kjo për shkak të zhvillimeve në luftën mes Izraelit dhe Hamas. Konflikti rindezur më 7 tetor u ka marrë jetën 1200 izraelitëve, ndërsa bilanci ndër palestinezë është akoma edhe më tragjik. Mbi 18700 persona janë vrarë dhe mbi 50000 të tjerë janë plagosur në Gaza.
Me vrasjen e pengjeve, qartas i mëria nda Izraelit nuk shtrihet vetëm në përkrahësit e Palestinës, por edhe tek vetë Izraelitët. Kryeministri Benjamin Netanyahu e përshkroi ngjarjen si një tragjedi, por kjo nuk kënaqi askënd. Si mund të mbahet përgjegjësia? A është kjo kampana e fundit që bie për armpushimin e menjëhershëm? Si do të reagojnë në vijim liderët botëror, duke filluar nga Amerika? I diskutojmë të gjitha në studio me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Marlin Laçi që na bashkohet. Faleminderit zotin Laçi që jeni këtu. Për ftesën. Po flasim për 19.000 jetë të humbura në Gaza që prej fillimit të luftës, vetëm në Gaza. Po, dhe përmbi 24.000 të plagosur ose të gjymtuar. Do të thonë, kjo tregon se pak më parë pam edhe atë intron në lidhje me vrasjen e tre pengjeve gabimisht nga IDF, nga forcat e mbrojtjes izraelite. Kjo do të thotë që kjo luftë asimetrike ka arritur në një pikë ku kjo ushtri, ushtria izraelite, përpiqet shfarrosi çdo njeri të gjallë apo çdo qenë të gjallë që ndodhet brenda në Gaza. Dhe besoj se ky rast është një nga rastet që e vërteton këtë insinuat apo këtë ide. Sa quhet asimetrike sipas jush? Asimetrike sepse bëhet fjalë për 19.000 civil vrarë. Nuk bëhet fjalë për 19.000 ushtar të rezistencës palestineze të vrarë. Unë i referoj me termin rezistenca palestineze, pasi bëhet fjalë për një rezistencë pothuajse 100 vjeçare nga palestinezët, ndërkohë që Hamasi, ashtu siç i drejtohet një pjesë e madhe e mediave kryesisht, është një organizatë e formuar në vitin 1987. Pra shumë e re për sa i përket aspektit historik dhe gjeopolitik të këtij konflikti, konfliktit izraelito-palestinez. Pra nuk ishte Hamasi që e nxiti këtë luftë, e çoi në këtë pikë urrëtitjen mes të dyja vendeve që ekzistonte sikurse thatë ju prej vitesh. Kjo besoj se urrëtitja apo urrëtitja nuk është ndërmjet njerëzve, është ndërmjet ideologjive. Fillimisht kjo duhet sqaruar. Bëhet fjalë që nga viti 1917 me deklaratën e Balfurit, ku izraelitët apo hebrejtë të gjithë botës, pa dallim etni, sepse atje bëhet një seleksionim mbi bazë fetare. Pasi izraelit pa nuk ka një çifut edhe në mes palestinezësh që po vriten absolutisht ka nëse i referohen ka juden që janë juden semit të cilët kanë origjinë të njëjtë siç e kanë edhe arabët që janë palestinezët në të rast. Pra ka një konglomerat etnish por me qëllim të njëjtë për të shkuar në Izrael në bazën fetare të cilët kanë ardhur që nga viti 1970, madje edhe më para viti 1917, të cilët kanë ngritur një diskurs dehumanizues ndaj vendasve palestinez. Thënë këtë, duke pasur parasysh që këti numri të animoj shtohen edhe tre pengje izraelite, çfarë pritet të ndodhë me reputacionin e Netanyahut në vend? Besoj se ju si gazetare keni ndjekur çështjen, edhe unë si një person apo një individ i cili e ndjek politikën e jashtme, madje e shikoj me shumë interes konfliktin palestinez-izraelit, duhet themi se reputacioni aktualisht i Izraelit është në pikat më të ulta që nga krijimi i shtetit të Izraelit. Edhe reputacioni Benjamin Netanyahut, edhe më përpara se të fillonte kjo lufta që i dha indicien data 7 tetor ndjes, ishte në nivele shumë të ulta pasi përpiqej domethënë të ndryshonte kushtetutën mbi baza të interesit personal për të qëndruar sa më gjatë në pushtet. Por tani, në këto momente që po flasin, me vrasjen e tre pengjeve, dëshmohet edhe njëherë se forcat izraelite godasin çdo qenie të gjallë në burgun natyror të Gazës. Çdo qenie të gjallë, thoni ju, dhe kur vjen puna të çdo qenie e gjallë, synimi i tyre kryesor ka qenë prej kohësh shfarosja e Hamasit. A është e mundur ta zhdukit? Tashmë fillimisht nuk ka qenë vetëm shfarosja e Hamasit, ka qenë totalisht me ngjarje që po shohim sot, ka qenë totalisht shfarosja e popullsisë Gazës, sepse ka një domethënë një diskutim apo lufton Izraeli me Hamasin apo po lufton me civilët. Tashmë rezistenca është shtrirë edhe në popullën,
rezistenca palestineze ka qenë aty prej kohësh dhe jo më kot u shpreha përpara se atje ka një rezistencë palestineze. Pjesë e rezistencës janë edhe ato njerëz që me gjakun e tyre po bien dëshmor. Për çfarë? Po bien dëshmor për lirinë e kombit tyre. Ato kërkojnë një shtet i cili të vendoset në bazën e marrëveshjes Oslos ku Yitzhak Rabin, ish kryeministri i Izraelit në ato kohë dhe Yasser Arafat, përfaqësuesi i autoritetit palestinez me ndërmjetësimin e ish president amerikan Bill Clinton, ranë dakord për rezolutën 224 për të vendosjen e një shteti palestinez mbi bazën e kufinjve të vitit 1967 dhe me Jeruzalemin indoor si kryeqytet saj. Dhe çfarë ndodhi me këtë marrëveshje, pse nuk zbatohet? Nuk zbatohet terren, de jure ekziston si terren, por de facto nuk ekziston pasi kolon izraelit apo hebrej nga gjithë bota po dërgohen dhe po vendosen dhe vendosin instalacione kolonizatore në këtë toka, në pjesën e bregut perëndimor, për të cilin po i referohem, dhe ka prani të forcave, ka prani të lartë forcave të ushtrisë izraelite në këtë territor. Dhe ata përbëjnë kërcënim për banorët autohton vendos? Absolutisht, në konceptin politik, ekzistenca e një force ushtarake të një force tjetër, por më sfolur për një force rivale, si që është pjesa e forcave izraelite, por bën shkelje të thellë të sovranitetit kombëtar. Po atje nuk mund të flasim për sovranitet, pasi dihet që atje ka vetëm një përfaqësi shtetërore të Palestinës, e cila ka një rol honorifik, nuk ka asnjë rol politik apo administrativ në këto territore që po flasim. E drejtë, zoti Laçi, gjithë sa po ndodh tani më në rripin e Gazës, apo i shton në radhët e Hamasit? Absolutisht po. Absolutisht po. Si është e mundur? A nuk është në ndikëqyrjen e gjitha shteteve? Duke qenë se kutia e Pandorës është hapur tashmë, me vrasjen e fëmijëve, me targetimin e civilëve, me vrasjen e gazetarëve, pasi dihet që ka rreth 60 gazetarë të targetuar nga forcat luftarake të Izraelit, tashmë popullata tashmë po mendon që ti atashohet Hamasit, sepse nuk kanë rrugë tjetër, ose të largohen drejt gadishullit Sinajit, gjë që Egjipti nuk e pranon, ose të vriten në Gaza, ose të marrin pjesë në rezistentën për krijimin e një shteti palestinez. Me vrasjen e tre pengjeve, të paktën në retorika ndërkombëtare është kthyer ndryshe nga sa ishte më herët, tani më i kërkojnë Netanyahut të bëjë çdo gjë për të rikthyer paqen. Amerika është përkrahasi kryesor. Çfarë pritet të ndodhë në bazë të indicieve? Para pak ditësh kishte edhe një rezolut e cila kërkonte me njëherë armbushimin, të paktën rreth 114 shtete ose më tepër votuan pro, duke përfshirë këtu edhe Republikën e Shqipërisë, për armbushimin në Gaza, dhe ishin rreth 14 shtete që votuan kundra dhe me veton amerikane nuk u arrit armpushimi. Amerikanët e shikojnë të pak të shtetin e Izraelit si një gur garancie për politikat e tyre në lindjen e mesme. Që do dhe me rrëzimin e Izraelit, apo me krimin e shtetit palestinez, do i përgjysmohet influenca amerikanëve në teritor. Në cilat teritore kanë influencë për moment? Fali Izraelit. Fali Izraelit. Kanë, do më thënë, influencë në të gjitha mbretërit rrethë për qarkë, mbretërit arabi, si është Arabia Saudite, si është Bahreini, si që janë Emiratet e Bashkuara Arabe, si që është Kuvajti. Po, a nuk ishin Emiratet që ngritën rezolutën në Këshillin e Sigurimit për armpushim? Emiratet e Bashkuara Arabe para dy javësh, unë kam qenë këtë studio, po kam qenë me kolegun tuaj, Drini Zeqon, Emiratet e Bashkuara Arabe refuzuan vendosjen e sankcioneve ndaj Izraelit. Ishin Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, Maroku dhe Arabia Saudite. Ne flasim për një organizatë terroriste, sikurse mbar bota e quan Hamasin. Por ai është i stacionuar në Palestinë. Po, në Gaza. Në Gaza. Çfarë po bën shteti i Palestinës për ta larguar? Se ndoshta me largimin e Hamasit do i heqë një rrezik jetësor vetes, apo jo? Fillimisht duhet sqaruar për publikun, por edhe për ju që Hamasi
është një parti politike. Ka edhe kraun militar apo paramilitar që është brigada Al-Qassam. Hamas ka fituar zgjedhjet në vitin 2006 në Gaza, ku Gaza qeverise më parë nga autoriteti palestinez i partis Fatah me në krye Mahmud Abbasin, dhe Mahmud Abbasi tashmë bashkë me Fatahun janë pjesë e bregut përndimor. Menaxhojnë, apo në thonjë za menaxhojnë, ka një rol honorifik atje për të menaxhuar bregun përndimor aty ku ndodhen ende palestinez pa përzën nga shpjet e tyre. Pra, fillimisht Hamas është një parti politike, ka dhe kraun e saj militar, i cili është brigada Al-Qassam, që kreu edhe ndërhyrje në 7 tetor. Pra, midis bregut përëndimor dhe Gazës nuk ka një lidhje rrugore. Janë të ndara dhe bregu përëndimor menaxhohet nga partia Fatah e Mahmud Abbasit, ndërsa Gaza prej 2006, ku Hamasi fitoi zgjedhjet me 44% të votave, që nga ajo kohë Hamasi menaxhon politikisht rripin e Gazës. Zhvendosemi në rrethina, zhvendosemi në shtetet të tjera, duhet të ndalem pak te një qëndrim fillestar i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan kundër gjithçkaje që po ndodh, kërkimin me çdo kusht të armpushimit, por njëkohësisht edhe dënimi, sikurse e cilëson ai të Netanyahut. Si mund ta përkthejmë këtë qasje të tij? Fillimisht duhet të kuptojmë se çfarë rëndësie kanë këto territore, të paktën për besimtarët musliman. Pra lidhet drejt për së drejti me fen? Nuk lidhet drejt për së drejti vetëm me fen, po flasim një ndërto është edhe ndjen fetare. Bëhet fjalë për xhamin e tretë më të shenjtë të besimit musliman. Pas Mekës, Medinës është xhamia Aksa. Al-Aqsa. Dhe duke parë se si dhunohen vendet e shejta të muslimanëve nga kolonët zionist, atëherë dilet në përfundime se është edhe ky një ndër arsyet që presidenti Erdogan po e rrit diskursin e tij politik. Së dyti, bëhet fjalë për jetë civilesh. Ta lejmë pjesën fetare, flasim vetëm për pjesë humane, vetëm për pjesë natyrshmërie. Bëhet fjalë për targetim civilesh, për mbi rreth 8000 fëmijë të vrarë sipas statistikave të UNICEF-it. Bëhet fjalë që për çdo 8 minuta vritet një fëmijë. Domethënë kalon për te çdo aspekti qofetar, qof politik, qof gjeostrategjik, qof ekonomik dhe qof kulturor. Kalon në aspektin më elitar, në aspektin humanitar. Pra, ju mendoni se shtetet e tjera nuk e kanë pasur parasysh këtë fakt, teksa mbështesin Izraelin? Po, shtetet e tjera e kanë parasysh këtë fakt, absolutisht edhe vota që po diskutonim në lidhje me Organizatën e Kombeve të Bashkuara e tregoi, ishte Franca që u rreshtua pronjë armpushimit, para pak muajsh Franca ishte mbështetëse pa kushte e Izraelit, por me hapin e kudis Pandorës, me vrasin e fëmijëve dhe me bërjen virale të gjithë atyre pamjeve makabre, do thonë edhe protestat civile kanë ndikuar në vendimarrjen e këtyre shteteve, pasi ka një presion të madh publik, ka francezë që dalin të protestojnë, ka në amerikan në Washington që dalin të protestojnë, ka londinez të cilët para pak ditësh mbushën sheshet e Londrës mbi 500.000 njerëz. Do thonë ka një presion të madh publik për vendosin armpushimit në Gaza. Duhet të rikthejmë edhe njerë aspektit fetar me të cilin Erdogan duket se po mbështet, po kundërshton atë që Izraeli po bën në Gaza. Ndoshta dhe mund të mos i përgjigjeni, por jo, kur flasim për një ndër xhamit kryesore në botë si Al-Aqsa, nuk ishte Erdogan ai që shën Sofin, një katedrale të krishtere ktheu në xhami. Pra mund të merren këto dy paralele? Jo, duhet shikuar konteksti. Prej vitit 1453, ku Osmanët morën Konstantinopolin dhe i dhanë fund Perëndorisë Bizantine, autoqefalia bizantine apo greke ka qëndruar në Stamboll. Dhe Osmanët, duke mos e patur traditë për të goditur aspektin kulturor të qytetarëve të vetë tashmë, e shpaguan
xhami katedralen ish katedralen ortodokse Aja Sofia ndaj autoqefalis, pra le të themi e shpronsuan por me anë të parave. Ndërsa në vitin 1923, sipas traktatit të Lozanës me rënien e Perëndisë Osmanit dhe me ardhin e Mustafa Kemal Atatürk-ut në pushtet, pjesë e traktatit Lozanës ishte edhe kthimi i Aja Sofias në muze. Por, muze. Në muze, po. Por, që u ka refuzuar edhe nga entitete ortodoxe kjo pjesë. Asnjëherë. Jo, lutem. U ka refuzuar nga priftërin, sepse si një vend falje mund të kthehet në një muze. Por më pas, gjatë vitit 2022, 2021 u rikthy edhe herë hapja si xhamit, tani është i fati mirë se mund ta vizitoni edhe pa para. Do të thonë gjatë kohës kur ishte muze duhet paguaje, tashmë mund ta vizitosh edhe pa para. Gjatë vitit 2021, presidenti Erdogan e riktheu edhe herë në xhami. Pra e ktheu edhe herë në identitet, si faltore. Identitet nuk ishte. Si, jo, si faltore. Si faltore po flas. Një faltore ku i si faltesh, ku i lutesh Krishtit edhe kthehesh në atje më, po, atje mund të shkohet edhe si ortodoks, mund të shkohet edhe si katolik. Pa asnjë problem. Në Aja Sofia po flas. Sot është xhami pra. O, absolutisht. Dhe kur ishte Shën Sofia, po, tani nuk po, është më etj. Okej, okay, është Aja Sofia, është xhami. Domethënë në këtë aspekt pas rrëzimit të traktatit Lozanës, sepse hapja e xhamisë Aja Sofia i dha një goditje të madhe të marrëveshjes së Lozanës, pasi duhet sqaruar për publikun, nuk ka një afat kohor për të rrëzuar traktatet. Mjafton të jesh i fortë dhe mund të rrëzosh traktatet. Dhe tashmë Turqia ka një rol të rëndësishëm si në Europë, por edhe në Lindjet Mesme. Dhe ky është fakt. Për të zhvendosur nga ky argument, se ndoshta kërkon më shumë kohë. Mm-hmm. A ka gjasa për një luftë të tretë botërore? Tashmë unë gjykoj se lufta tretë botërore është këtu. Është këtu. Është mes nesh. Kemi një konflikt midis Rusisë dhe Ukrainës, kemi një konflikt në Lindjet Mesme që mund të përfshi edhe shtete të tjera, nëse të paktën 5 fuqit kryesore të botës nuk vendosin për një arpushim dhe për krimin e një shteti palestinez apo respektimin e two state solutionit, besoj se do jemi pranë një lufte frontale botërore nëse ngjarjet percipitojnë në këtë marsh si tani. Urojmë që jo. Zoti Laçi, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Vazhdoj. Kjo e djelë rikthen klasikën e futbolit shqiptar, Tirana, Vllaznia. Dy skuadra që do të kërkoj me do e mos fitore në stadiumi Selmas Tërmasi. Takimi luhet në orën 13:30. Kjo fundjavë rezervon spektakl në klasikën e futbolit shqiptar, Tirana, Vllaznia. Edhe pse dy ekipet nuk janë në formën më të mirë, objektivat e tyre mbeten maksimal. Bardhë Blut vinë me vetëm një fitore në 5 ndeshjet e fundit dhe për këtë kërkojnë që të lënë pas këtë ngërç psikologjik, duke u rikthyer sa më parë tek 3 pikët. Çdo ndeshje ka historinë e vet, por klasika është një ndeshje speciale për futbollin shqiptar dhe janë duhen dy skuadrat që me traditë dhe kanë një shpirt gare nga të dy skuadrat që luftohet shumë. E njëjta gjë dhe njëjta logjikë do të shkojë edhe në këtë ndeshje, pra duhet të jetë një ndeshje luftuar. Ndeshje e interpretuar mirë, sepse duhet shkojmë edhe të rezultati pozitiv. Ka qenë një moment jo për ne, besoj që ndeshja me Vllaznin është shumë e rëndësishme dhe duhet marrim me patjetër 3 pikët pasi të afrohemi drejt atyre objektivave që kemi. Nga ana tjetër, fitoria ndaj Dinamos ka rikthyer entuziazmin në Shkodër, teksa skuadra kuqe blu është mjaft optimiste për një rezultat pozitiv. Lajmi i mirë për shkodranët është se do të jetë i gjithë ekipi në dispozicion, ndërsa me grupin është rikthyer dhe mesfushori Esat Mala. Shemi mundu gjatë kësa jave sa ma qetë të presëm këtë lojën për shkak të faktorve që i përmenda. Për para, do me thonë, në duhet qetësia edhe në jetë në lojë tim të apëm maksimumin. Edhe sigurisht se i dëshirojmë 3 pikë, nuk kam çështje këtu. Klasika e futbollit shqiptar do të luhet të dielën në stadiumin Selmas Tërmasi në orën 13:30.
ndërkohë në pot njëjtin orar, Teuta udhëton në Rogozhin përballë Erzenit. Jemi në fund vit dhe në këtë kuadër Federata Shqiptare e Futbollit shpalli të nominuarit për më të mirët e vitit që po lën pas. Në një mbrëmje gala, Federata do të vlerësojë me disa çmime protagonistët kryesorë të këtij viti, ndërsa nuk do të mungojnë dhe personalitetet njohura të futbollit shqiptar. Ceremonia zhvillohet të hënën në orën 18. Të hënën Federata Shqiptare e Futbollit do të zgjidhë më të mirët e vitit 2023 në një mbrëmje gala. Protagonistët kryesorë të futbollit djem dhe vajza, të cilët kanë shkëlqyer me paraqitjet e tyre në fush, do të vlerësohen me një çmim simbolik nga FSHF-ja për një motivim shtesë edhe për vitin e ri. Për topin e art 2023, të nominuarit janë Arinaldo Rapaj, Florent Hasani dhe Bekim Balaj, ndërsa për vajza, finalistet janë Valentina Troka, Esmeralda Franja dhe Megi Doçi. Dy trofet këputa e art 2023 për djem dhe vajza do të shkojnë për gola shënuesit më të mirë të vitit, ndërsa për çmimin trajneri i vitit, kandidaturat janë Mirel Josa, Orges Shej dhe Etlir Tetova. Talenti vitit 2023 do të shpallet njëri mes Ledio Tresës, Ergis Arifit dhe Arlind Kurtit, tre prej lojtarëve të rinj që kanë spikatur këtë sezon. Për çmimin arbitri i vitit, tre të nominuarit janë Yujin Jaya, Eldorian Hamiti dhe Enea Jorgji. Në fund do të zbulohet dhe formacioni i vitit 2023 me emrat e 11 lojtarëve më të dalluar për gjatë gjithë vitit. Mbrëmja gala do të zhvillohet më 18 dhjetor në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit dhe nis në orën 18. Në kampionatin përtej Adriatikut, Juventus i barazoi 1-1 në transfer ndaj Genoas, një rezultat që i shkon për 7 Interit, që nesër në mbrëmje luan me Lazion dhe ka mundësi të thelloj diferencat me zonjën e vjetër në 4 pikë. Torino është bllokësh në rast të një suksesi të dielën në mbrëmje përballë Lazios. Mbrëmë ndërkohë, Beslidhja fitoi super sfidën në basketbollin për meshkuj, teksa mundi me rezultatin 96-88 kampionët në fuqi të Tiranës. Legjianët nuk njohin humbje këtë sezon dhe qëndrojnë të parët në renditje me 18 pikë, ndërsa kryeqytetasit janë në vendin e tretë me 16 pikë. Beslidhja nuk një rival në parket. 10 ndeshje, 10 fitore për Legjianët, që janë bërë të pandalshëm përballë çdo kundërshtari. Edhe këtë herë ekipi i Afrim Bilalit ja doli të triumfojë ndaj rivalit direkt për titullin kampion, Tiranës, në ndeshjen e zhvilluar në Farie Hoti. Legjianët fituan me rezultatin 96-88 në një sfidë me dy tablo. Në dy periudhat e para, takimi ishte i ekuilibruar me dy ekipet që bënin aksione të shpejta, por jo gjithmonë me saktësinë e duhur. 10 minutat e para u mbyllën me shifrat 20-20, ndërsa ai i dyti 22-22, çka bëri që në pushimin e madh dy ekipet të shkonin me rezultatin e barabartë 42-42. Në periudhën e tretë, Bardeblut lën shumë hapësira, ndërsa Legjianët shfrytëzuan çdo moment dhe mbyllën periudhën e tretë me shifrat 73-57. Kryeqytetasit u munduan të reagonin në fund, duke ngushtuar diferencat deri në 5 pikë. Por në fund festa ishte e gjitha e Beslidhjes, që mbylli ndeshjen me rezultatin final 96-88. Arritën deri diku të mbyllin pikat e tyre të forta, pavarësisht se tek synagogu, tek mbrojtja e synagogut çaluan pak, por kjo është lojë për të reflektuar ajo që është për të vlerësuar fitoja në xhert të parët me 0 humje dhe besoj që jemi në drejtimin e dur pa dyshim me këtë ekip. Objektivat i kemi të qarta për këtë vit, fitojmë kupën dhe kampionatin. Nuk ishim në ato që dimë bëjmë edhe në ato që jemi përgatitur për të bërë. Nuk e di pse ndoshta ngarkesa e ndeshës, luanim me Beslidhjen, ekip shumë i mirë, por që përsëri mos jemi në nivelin tonë është problemi jonë. Kështu që megjithatë, kjo është spirt sporti fundi. Me këtë fitore Beslidhja shkon në kuotën e 18 pikëve dhe mban vendin e parë me 10 fitore në po kaq ndeshje. Ndërsa Tirana pson humbjen e tretë këtë sezon me 16 pikë, renditet në vendin e tretë. Do ndryshojmë tani temën e informacioneve tona, pasi situatë vështirë në juglindje të vendit paraqitet sot nga bora dhe era, kryesisht në zonat malore, aty ku trashësia e dëborës ka shkuar nga 30 deri në 40 cm, çka ka bërë të vështirë qarkullimin e mjeteve. Probleme ka pasur në rrugën e vjetër të qafës së Qarrit, aty ku për shkak të rreshjeve dhe dëborës, të shkarjeve të dherave për orë të tëra, gjithashtu kanë ngelur të bllokuar mjetet. Probleme e paraqiten për sa i përket qarkullimit. Ka në të gjithë fshatrat e zonave malore të bashkive Korç, Maliq, Kolonj, Devoll dhe Pogradec,
më rënduar ndërkohë paraqitet situata sa i takon furnizimit me energji elektrike. Nga orët e para të mëngjesit të sotëm, pa energji elektrike janë të gjitha fshatrat e njësisë administrative Vithkuq, ashtu si kurse janë pa energji shumë fshatra të Kolonjës, të Devollit të Sipërm, të Maliqit dhe të Pogradecit. Në qarkun e Kuksit raportohen gjithashtu se rrugët nacionale janë të qarkullueshme normalisht. Disa segmente janë bllokuar përkohësisht si rezultat i mbartjes së dëborës nga era, sidomos në Qafborje dhe Dogan. Furnizimi me energji elektrike është normal në të gjithë territorin e qarkut Kukës, përveç disa njësive administrative, sikurse është Bushtrica, Grykçaja, Kalisi dhe Arra në bashkinë e Kuksit dhe disa fshatra nga bashkia e Tropojës. Çfarë ndodh konkretisht në Juglindje, na e sjell në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë, teksa kam Artin Alin. Artin, të përshëndes. Duket që gjithçka është zbardhur dhe temperaturat janë ulur. Po si po përjetohen këto nga qytetarët? Në fakt temperaturat janë ulur ndjeshëm edhe pse pritet të ulen edhe më shumë për gjatë orëve të natës. Duhet të theksojmë që rreshtet e dëborës sigurisht janë në nivelin mbi 600 metra mbi nivelin e detit, që do të thotë kemi trasit konsiderueshme të dëborës në qafën e Qarrit ku ndodhem aktualisht që të çon në drejtim të Kolonjës. Kemi gjithashtu një dëbor të konsiderueshme në sasi dhe në trashësi edhe në zonën e Dardhës, diçka më pak në Voskopoj, ndërkohë që Vithkuqi mbetet një nga zonat e cila ka përjetuar edhe pjesën më e sasi më të madhe dëborës deri në këto momente. Sigurisht orët e para të mëngjesit kanë qenë me problematika sepse përveç se ka pasur bllokime të disa akseve rrugore, sidomos atyre rurale që janë shumë herë dhe më të vështira për të lëvizur në shumë raste edhe për shkak të mungesës së infrastrukturës, por dhe ndërhyrjes së shpejtë që bëhet nga autoritetet e pushtetit lokal, ka pasur dhe mungesë të energjisë elektrike në shumë fshatra siç e përmendët edhe ju pak më përpara, në njësinë administrative të Vithkuqit, në Korç, në Maliq, në Devollin e Sipërm, pra në fshatra ku ka pasur përgjithsisht rreshje të shumta të dëborës, se instasiet konsiderueshme, por të shoqëruara edhe nga era e fortë dhe stuhia, të cilat kanë bërë të mundur shkëputjen e përcjellcave. Ndërkohë nga i gjithë komunikimi që ne kemi pasur përgjatë ditës, grupet të caktuara të OSHE janë në terren, mbi 13 grupe të cilat kanë punuar përgjatë gjithë ditës së sotme për të bërë të mundur rikthimin e energjisë elektrike. Në disa zona është kthyer, në disa zona vazhdon ende puna për të bërë të mundur rikthimin e saj, sepse duhet të marrin parasysh që nuk është lehtë të punosh në këto kushte, në kohën kur dëbora në shumë vende është 30 cm, 40 deri në 50, të ecësh në këmbë dhe të kapësh shtyllë me radhë për të lidhur përcjellcat, sigurisht që është një punë heroike që bëhet në këtë rast nga punonjësit e elektrikut. Ndërkohë që sa i përket qarkullimit rrugor, të gjitha akset nacionale në juglinje të vendit janë të hapura, si të vish nga Qafthana në drejtim të Pogradecit, Korçës, Dardhës, Voskopojës, por edhe Kolonjës, por ndryshe nga herët e tjera ata të cilët zgjedhin për të shkuar në drejtim Kolonjës dhe banorët nuk kanë mundur dot të përdorin sot rrugën e re që është investuar përpara pa kohësh, sepse aty është një kantier ndërtimi dhe ende nuk ka përfunduar puna, e përpasuar nuk ka një firmë kontraktore që të bëjë të mundur pastrimin e dëborës dhe kriposin e saj, ndërkohë që ARSH-ja ka bërë me dije ditën e sotme se rruga e cila është e kontraktuar për të mbajtur e hapur për çakullime të tilla është vetëm kjo, e vjetra, e cila të çon në drejtim të Kolonjës, sigurisht më e gjatë dhe me infrastrukturë jo aq të mirë sa rruga e re. Ndërkohë që është punuar gjatë gjithë ditës në aksin e Dardhës, ka pasur vështirësi në fshatin e Boboshticës për shkak të trashësisë së dëborës, por është punuar dhe është bërë i mundur që ky aks të jetë i hapur. Për momentin ka një vëmendje të shtuar që po bëhet në njësinë administrative të Vithkuqit, pasi nga Vithkuqi në drejtim të shtyllës dhe më pas nga shtylla Mashkullor drejt fshatrit Panarit dhe disa fshatrave të tjerë, trashësia e dëborës i ka kaluar 50 cm, ka një trashësi goxhat madhe, po punohet me mjetet e bashkisë Korçës për të bërë mundur hapin e tyre, sepse për momentin banorët e fshatit Grabock Panarit sigurisht që rezultojnë të izoluar për shkak sepse qafa e Mashkullorës është pothuajse paralizuar nga rreshtet e dëborës. Sigurisht, e gjithë kjo sasi dëbore ka krijuar dhe një panoramë të bukur në këtë fundjavë, ka pasur njerëz të cilët kanë zgjedhur të vinë në drejtim të Kolonjës por edhe të Dardhës së Korçës. Besoj që edhe nesër do të ketë një fluks tjetër të turistëve që vinë e bukur për ata të cilët vinë nga Tirana dhe nga zona të tjera për ta shijuar dëborën. Sigurisht e ftohtë për banorët e zonave sepse temperaturat gjatë natës shkojnë deri në minus 10 gradë Celsius, por si çdo gjë e bukur ka të këqijat e saj dhe anasjelltas, por në këtë rast lajmi i mirë është në momentin që flasim akset janë të hapura, të qarkullueshme dhe nga ana tjetër do duhet që të presin dhe pak orë të tjerë banorët të cilët ende nuk kanë energji elektrike për rikthimin e saj.
Një përshkrim perfekt në centimetra për sa i takot të rritorit juglindor. Artin nuk më le hapësir për asnjë pyetje tjetër, vetëm të falenderoj që ishte me ne. Ndërkohë, në qytetin e Korçës, ne ishim vetë pak ditë më parë për të parë atmosferën festive, se si qytetarët e festojnë, për të takuar gjithashtu dhe kryebashkiakun e Korçës Sotir Aq Filon për ta pyetur atë konkretisht se çfarë po lë pas ky vit dhe çfarë pritet të ndodhë në vitin pasardhës. Në fund të fundit, pse është Korça kaq e preferuar? Ne do ju lëmë në shoqërinë e këtij materiali ndërkohë që bashkë ndajemi këtu. Miropafshim nesër. Pyetja që na rëndon gjithë secilin prej nesh teksa i afrohemi fundit të vitit është gjithmonë cili është vendi më i mirë për të kaluar festat. Qofshin vetëm me shoqëri, me familje apo me çdo tjetër. E jani në një prej qyteteve, i cili fal godinave të stilit neoklasik, duke mos harruar gjithashtu kuzhinën tradicionale, dritat shumë gjyrshe që karakterizojnë për këto festa, po pse jo edhe borën, nëse të bie fati që ta shijosh, do e kaloni mjaft mirë me cilin do që zgjidhni ta bëni. Sot jemi ndalur në Korçë. Takojmë qytetarin numër 1 për detaje. Okay. Zotë kryetar, mi mbrëma. Mirë se ju gjeta në Korçë. Mirë se ardhët. Ndonë se sonë të është ftohtë. Festa do ngrohin atmosferën ditët që vijojnë? Pa tjetër, sot është një ditë e ftohtë. Ditë dimri është normale në Korçë, një qytet malor. Por atmosfera, më besoni, është shumë e ngrohtë edhe do të ngrohet akoma më tepërt në ditët në vijim. Po e ndishtin në fakt të rrugës të kësa po vinim, ka qytetar të shumë që përshkojnë shëtitore në kryesore të qytetit, pam edhe gjithashtu edhe të katedralja që do kalojmë pak më vonë. Çfarë ndodh me rezervimet? Thonë që Korça është qyteti më i vështirë për të gjetur akomodim në këto ditë festash. Është vërtet që Korça është një qytet turistik dhe që turizmin e ka të shtrirë në të 12 muajt e vitit, por ka pa tjetër periudat vitit kur ngarkesa e turistëve është më e madha. Dhe kjo është veçanërisht muaj dhjetor, muaj festave të Krishtlindjes dhe të festave të fund vitit, kur Korça shndrohet në kryeqytetin e festimeve në Shqipëri, duke patur një numër të madh vizitorësh dhe patjetër të gjitha kapacitetet akomoduese të qytetit Korçës, të fshatrave turistike të Korçës, Voskopoja, Darda, janë të gjitha të ezauruara. Flasim gjithsej për 4300 shtretër, në mos gabohem, në të gjithë qytetin bashkë me rrethinat, apo jo? Po, kemi rreth 4000 shtretër në qytetin e Korçës dhe në fshatrat turistike të Korçës. Këto janë numri shtretërve që ne kemi të evidentuar në hotelet dhe në bujtinat e Korçës, por këtu nuk kemi llogaritur ato kapacitete akomoduese që janë në pjesën e Airbnb-s apo të Booking, pra shtëpi, apartamente, cilat jepen nga pronarët e tyre për vizitorët që zgjedhin Korçën si destinacion. Besoj me ju si kryetari bashkisë, kur vjen puna tek hoteleria, ata janë më të kënaqurit me promovimin që i bëhet qytetit, e nga ana tjetër edhe me aksesin e shumë të vizitorëve që vinë dhe frekuentojnë atë, qoftë në fundjavë, sikur se thatë ju, gjatë 12 muajshit, qoftë edhe në këto festa të veçanta. Por tani më do duhet të përballen, duke filluar nga janari, me një taksë, të paktën ato struktura B&B që njihen nga qytetarët e thjeshtë, apo jo? Keni ndonjë marrëveshje, keni ndonjë menaxhim ndoshta për ta shtyrë si afat? Me sa jam në dieni unë, qeveria shqiptare është duke bërë marrëveshje me faqet online nëpërmjet cilave kryen rezervimet e strukturave turistike, dhe këtu janë Booking për shembull apo Airbnb-a. Dhe pa tjetër që gradualisht edhe ata individi që promovojnë apo shesin strukturat e tyre akomoduese nëpërmjet këtyre faqeve, do duhet që dal nga dale dhe gradualisht të nështrojnë legislacionit tatimor dhe të paguajnë një taksë apo një tarife cila do të caktohet për këto struktura. Ky proces nuk është se ka kaluar nëpërmjet bashkisë, është një proces që po ndiqet nga ana e qeverisë qendrore dhe strukturave në universitet të saj. Kryetar, gjatë ditëve të fundit ka qenë kryeministri i cili ka kërkuar një turizëm elitar. A është Korça e gatshme për këtë hap? Po, unë besoj që Korça është e gatshme për këtë hap. Një turizëm elitar në këndvështrimin tim kërkon disa parakushte, e para produkte turistike, elitare,
dhe mundësi apo infrastrukturë akomodimi elitare. Dhe unë besoj që Korça, si qytet, si bashki, por edhe si rajon, i ka këto mundësi. Ne kemi mundësi që të krijojmë paketa duke gëshetuar element të ndryshëm të turizmit, duke filluar nga turizmi i trashëgimisë kulturore, turizmi i jetës të natës, i serenatave, i lokaleve me muzikë live, turizmi i natyrës, i bukurive natyrore, si që janë rrethinat turistike të Korçës, por edhe strukturat akomoduese të Korçës, unë do të thoja që janë struktura elitare të akomodimit. Nuk është se janë shumë të mëdha në numër dhomash, por janë të gjitha të ndërtuara me shije. Unë do t'i klasifikoja pjesën më të madhe të tyre si design apo butik, hotele apo bujtina. Pra unë besoj që ne i kemi kushtet këtu në Korçë, por kjo nuk do të thotë që nuk duhet të mendojmë për të krijuar gjëra të reja, dhe aktualisht ne si bashki jemi duke punuar në disa drejtime, e para në drejtim të shtimit të produkteve turistike, duke filluar nga produkte më të vogla dhe deri në projekte shumë ambicioze, si që është ndërtimi edhe një strukture skish për sportet dimërore të skive, cila mungon në Shqipëri. Jemi duke menduar për të bërë një promovim më të mirë dhe më të targetuar drejt turistëve tuaj, për të adresuar atë mangësinë që kemi që mbi 90% e fluksit turistik të tanishëm janë turistë vendas, pra turistë shqiptar, dhe një pjesë shumë e vogël janë turistë tuaj. Dhe tani jemi duke u fokusuar për ta promovuar dhe për ta shitur Bashkinë e Korçës edhe në tregjet ndërkombëtare, duke përfituar edhe nga fluksi i shtuar i turistëve ndërkombëtar që ishin këtë vit në Shqipëri, dhe unë jam shumë i sigurt do të jetë akoma më i madh vitin e ardhshëm dhe në vitet e tjera në vazhdim. Dhe elementi tretë për cilin jemi duke punuar është edhe oferta rajonale. Pra unë mendoj që ne duhet fokusohemi duke shitur jo thjesht qytetin e Korçës, jo vetëm Bashkinë e Korçës, po gjithë rajonin e Korçës, i cili ka shumë element të cilat plotësojnë njëri tjetrin dhe mund të gëshetojnë me njëri tjetrin. Ato që ofron Korça, që unë i përmenda, trashëgimi historike, artistike, kulturore, jetën e natës, muzeumet, rrethinat e bukura të fshatrave rreth e rrotullsaj, liçenet e Ohrit edhe të Prespës, fshatrat e Devollit Ciprën, të gjithë këto mund të gëshetojnë në një paketë shumë të rëndësishme dhe shumë interesante për turistët. Duke marrë parasysh faktin që sonte, në këtë moment që po flasim, termometri shënon 1 gradë Celsius, ndihet ftohti, por rrugët e qytetit edhe sheshi sikurse vërejm janë plot. Korça është e bekuar gjithashtu edhe me borën. Prandaj urojmë edhe krishtlindje të bardha apo një natë të vitit të ri të bardhë. Po mendohet ndoshta që Korça në të ardhme të ketë një pistë skish? Një prej projekteve tona për cilat ne jemi duke punuar është ndërtimi një strukture të turizmit dimëror, një strukture të sportit të skive në afërsi të Korçës. Jemi duke monitoruar së bashku me një partner austriak një zonë në pjesën e Gramozit. Dhe në rast se rezultatet e këtij monitorimi të kushteve të motit, sasisë të rreshjeve të dëborës e të tjera do të jenë të përshtatshme, unë besoj që do të kemi mundësi që në një ark jo shumë të largët kohë të kemi mundësi të realizojmë këtë investim, i cili pastaj do të jap një hov shumë të madh zhvillimit të turizmit, jo vetëm në Korçë si qytet, por në gjithë rajonin tonë. Atëherë unë them më mirë, lëvizim, shkojmë në një ambient më të ngrohtë në mënyrë që të shmangim pak edhe temperaturat e ftohta apo jo. We are so happy to be here. We are from Argentina. Jemi shumë të lumtur që kemi ardhur këtu. Kemi ardhur nga shumë larg, nga Argentina, dhe kjo është diçka e re për ne. Drita shumë të bukura, njerëzit janë shumë të mirë. Ushqimi është mrekullueshëm. The food great. Soy española y me encanta la ciudad. Voy a estar muy poco tiempo. Jam spanjolle, më pëlqen qyteti, do të qëndroj për pak kohë dhe jam shumë e kënaqur. Më pëlqen shumë vendi. Në Spanjë kur thoja që do të vinë në Shqipëri, të gjithë më pyesin. Në këtë kohë, sepse turizmi spanjoll vjen në Shqipëri për plazhet, por Shqipëria ka shumë gjëra për të vizituar përveç plazheve. Po më pëlqen shumë dhe po kënaqem shumë. Do të kthehem sërish. Independientemente de las playas.
No, está gustando muchísimo, estamos disfrutando mucho, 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 mucho. Volveremos. Jo, uroj shumë dhe më bëhet qefje që në qytetit tim të Vlindi vinë të turistat e Shqipërisë, nga tërë Shqipëria dhe nga tërë Evropa. Korça këtë vit ka ndryshuar, gjithë o drita, gjithë kjo ka si një atmosferë të re në qytetin e Korçës. Pista e patinazhit është nga veprimtarit më të bukura. Gjithë dyqanet, gjithë ajo, domethënë mënyra se si janë, më pëlqen domethënë gjithë struktura e gjithë kjo. Dekori në fund vitit? Dekori është shumë i bukur. Po. Këtë vit? Po, shumë i bukur. Nga vjen? Nga Devolli. Pse ke ardhur në Korçë? Të shikoj janë sa e bukur është bërë Korça. Është bërë vërtet e bukur? Po, shumë. Çfarë pëlqeu më tepër? Çdo gjë, ishte shumë bukur. Sa e bukur është bërë Korça këtë vit? Këtë radhë këtë vit ka qenë Korça më e bukur se vitet e tjera. Sa e bukur është bërë Korça këtë vit? Shumë e bukur. Të pëlqen? Po. Sa foto ke shkrepur? 10. 10? Del çdo natë me gjyshin? Mhm. Kush është më e mira? Po Gratiti po Korça nga bukuria? Korça. Me sa kemi dëgjuar që janë të gjitha hotelet janë të zëna. Përse e pëlqen Korçën? Po, Korça pëlqen një herë për vetë sistemin që ka, për rrugët e bukura që ka, për vetë arkitekturën e ndërtesave që ka. Kryetar, jo më koti thonë Korçës qyteti i dritave. Dhe ne jemi në një tunel të tillë dritash, na çon në një tjetër destinacion kaq shumë të preferuar dhe frekuentuar. Kur vjen puna te dritat, çfarë i mungon Korçës për të ndriçuar? Dritat edhe zbukurimet edhe dekori është një element shumë i rëndësishëm i atmosferës të fundvitit. Në çdo qytet europian, në çdo qytet të botës dhe padyshim edhe në Korçë, që siç tham, është edhe kryeqyteti i Krishtlindjes dhe i festave të fundvitit në Shqipëri. Prandaj Bashkia e Korçës çdo vit, çdo fillim dhjetori nëpërmjet një ceremonie ndes në mënyrë zyrtare ndriçimet edhe zbukurimet e dekorit të fundvitit. Ju jeni rigoroz me datën 6 dhjetor? Jo, nuk jemi rigoroz, bile këtë vit doja që t'i ndisnim edhe pak më herët që në fund të nëndorit, po për shkak të ngarkesës edhe të numrit të madh të elementeve të zbukurimit, i ndezëm diçka më shpejt datën 2 ose 3 dhjetor. Jemi përpara dy festave kryesore, Krishtlindje, Viti i Ri. Cilat janë aktivitetet që bashkia ka vënë në dispozicion, jo vetëm të qytetarëve të saj, por edhe atyre që vinë ta vizitojnë për këto? Po patjetër, ne duam që vizitorët që zgjedhin Korçën si destinacionin e tyre të këtyre festave të fundvitit, të gjejnë në këtu jo vetëm një atmosferë të gëzuar, e cila krijohet nëpërmjet këtij dekori që është i shpërndar në fakt jo vetëm në pazarin e vjetër të Korçës, që në fakt është zona më dekoruar, por në të gjithë pjesën qendrore të qytetit, por gjejnë edhe një kalendar të pasur me aktivitete të ndryshme, artistike dhe kulturore, me qëllim që të kenë mundësi për të kaluar kohën e tyre. Ne si thash kemi hartuar këtë kalendar i cili ka shumë aktivitete, një pjesë prej tyre do të ndodhin në teatrin e qytetit. Sot kishim një aktivitet të ansamblit, një koncert të ansamblit Skënderbeu. Gjatë këtyre ditve kemi patur një teatr me kukllë për fëmijë, do të kemi koncerte të ndryshme që do të ndodhin teatr, por kemi gjithashtu edhe koncerte apo aktivitete që ndodhin në hapësirat e hapura. Në pazar për shkakun do të kemi disa prej këtyre koncerteve në bulevardin Republika kemi gjithashtu ngjarje aktivitete që do të ndodhin. Pra gjithë qyteti do të jetë në një do të kthehet në një zonë festive. Po gjithashtu gjatë rrugës që po përshkonim që edhe muzeet në dispozicion të bashkisë janë falas të aksesueshme për vizitorët dhe qytetarët gjatë këtyre ditëve apo jo. Po Korça është qyteti që në dinin time ka numrin më të madh të muzeumeve në Shqipëri. Një pjesë prej tyre janë muze kombëtar, muzeu Kombëtar i Arsimit, Muzeu i Ikonave, Muzeu i Artit Mesjetar, por kemi edhe muzeume lokale, si që është Muzeu i John Millit, Muzeu i Artit Oriental, cilët janë të hapur edhe falas për publikun. Të gjitha këto në fund të fundit përbëjnë investime që bashkia bën për qytetarët e saj, por dhe ata që vizitojnë që i rikthejnë në një farë mënyre edhe të ardhurat mbrapsht. Kur vjen puna tek të ardhurat, lajmi mirë që i takon vitit të ardhshëm dhe buxhetit të atij viti ka të bëjë me një vlerë më të madhe të financimeve që qeveria qendrore i shpërndan bashkive. A jeni ju të kënaqur me këtë vlerë të vendit dispozicion?
Pa tjetër që jam i kënaqur, megjithse si që thonë një fjale, parat asnjëherë nuk janë mjaft. Dhe nevojat edhe kërkesat e qytetarëve janë të shumta. Pa tjetër dhe buxhetet asnjëherë nuk dalin, por ne përpiqemi që me buxhetin që kemi në dispozicion të bëjmë maksimumin për të adresuar ato që janë jo vetëm kërkesa qytetarëve drejt për drejta, por dhe ato që bashkia i ka identifikuar si prioritete zhvillimore të qytetit edhe të bashkisë. Ne jemi në qendrën më të populluar kur vjen puna tek baret dhe restorantet në qytetin tuaj. Këtu vinë të gjithë vizitorët, qytetarët gjenë veten her pas here. Nata e ndërrimit të viteve, por edhe ajo e Krishtlindjes, pse jo? Çfarë i ofron një vizitori që vjen nga jashtë? Një vizitor i cili zgjedh Korçën si destinacion të Krishtlindjes dhe të vitit të ri, ka mundësi, siç thash, të shijojë atmosferën magjike të qytetit, të vizitojë ato se çfarë qyteti ofron. Muzeumet i përmenden, por nuk janë vetëm muzeumet. Dhe ajo që është kryesorja, sidomos në këto net të festave, është atmosfera që krijohet në pothuaj të gjitha baret dhe restorantet e qytetit, ku vizitorët mund të shijojnë jo vetëm gatimet tradicionale, por edhe muzikën live, për cilën ne si qytet jemi të njohur, serenatat dhe jo vetëm. Ne u ndjem të mirëpritur teksa vizituam rrugët e qytetit tuaj, por edhe në këtë intervistë të shkurtër që patëm bashkë. E fundit gjë që do ju kërkoj është një urim për qytetarët tuaj dhe ata që vinë të vizitojnë Korçë. Fund viti patjetër është edhe momenti i urimeve dhe unë dëshiroj të uroj nëpërmjet televizionit tuaj të gjithë banorëve të qytetit Korçës, të bashkisë Korçës, edhe të gjithë vendit që viti i ri të jetë një vit i cili të sjell në radhë të parë shëndet, pastaj edhe fat, edhe mbarësi, edhe më shumë mirëqenie për çdo individ edhe për çdo familje. Faleminderit që na prit. Faleminderit. Jo. Pesë ngjarjet më të rëndësishme të javës, pesë gjëra për të mos u humbur. Në vetëm 5 minuta, bëu pjesë e rrjetit të informimit të A2 CNN, skano QR kod ose bëj subscribe.